Zotëre Motra, kudo që jeni në gjitha anët e Shqipërisë, e jo vetëm, por në gjitha anët e botës, ku ndodhen, se nuk ka vend në botë që nuk ka një shqiptar, dhe unë ju përshëndes dhe ju ftoj të bashkoheni si çdo ditë në ora juaj. Do të jemi si gjithmonë së bashku për të adresuar problemet tuaja, do të jemi të fokusuar krejtësisht në shqetësimet tuaja, në problemet tuaja, të cilat lidhen drejt për së drejti me atë çfarë ju shqetëson padyshim. Do të fokusohemi në disa zhvillime, të cilat sigurisht sot do të mundohemi të sjellim nëpërmjet komunikimit ton për shkak të një problematike që kemi me gazetat, të cilat sot nuk mund t'i lexojmë paktën në screen. Do mundohem të sjell disa prej titujve kryesor që vijnë nëpërmjet faqeve tyre në internet dhe do mundohemi sigurisht t'ja sjellim disa prej titujve. Gjithsesi, edhe një herë për ta nisur sigurisht me disa prej zhvillimeve kryesore të ditës, atë çfarë sjell dita, janë tani në kuadër të debatit për kryeprokurorin ka pasur edhe një prononcim të presidentit të Republikës zotit Ilir Meta, i cili e ka konsideruar çdo veprim të njëmshëm në dëm të procesit dhe sigurisht në ndikimin e vërtetësisë së këtij procesi, pra përzgjedhjen e kryeprokurorit. Deri tani janë tre kandidatë që kanë shprehur interesin e tyre për të qenë prokuror të përgjithshëm, njëri i përfolur Rinaldi Lezi i përfolur prej kohësh si një prej kandidatëve të mundshëm, ndoshta edhe të preferuar për zgjedhjen në krye të organit akuzës, përkohësisht sa të zgjidhet prokurori i përhershëm që do të i përhershëm me mandat plot që do të jetë në krye të organit të akuzës. Do të jenë sigurisht zhvillime interesante këto sepse debatet janë përqendruar pikërisht tek mënyra si po diskutohet çështja, pra kushtetuese jo kushtetuese, qëndrimi i disa ambasadorëve ndërkombëtar, disa qëndrime politike sa i përket pra palëve, qoftë majorancë, qoftë opozitë, janë në diskutime të forta lidhur me këtë çështje. Ndërkohë do të sjellim sigurisht edhe informacionet e tjera. Dje ka qenë edhe festa e 27 vjetorit të themelimit të Partisë Demokratike, para parti politike opozitare që ndryshoi sistemin në vend dhe që i solli Shqipërisë sigurisht një tjetër rrugë atë demokracisë dhe pluralizmit politik në Shqipëri. Ka qenë një prej kërkesave që lindi nga studentët e dhjetorit, duke filluar nga protesta 8 dhjetorit deri në momentin e kurorëzimit me krijimin e Partisë Demokratike Shqiptare, e cila tashmë numëron 27 vitet e saj të aktivitetit politik. Herë në pushtet, herë në opozitë, sigurisht ka luajtur rolin e saj për demokratizimin e këtij vendi. Ndërkohë ka pasur pra edhe një ceremoni ku nuk ka munguar fjala e kryetarit të opozitës Lulzim Basha, i cili ka përshëndetur të gjithë demokratët, por jo vetëm, edhe e ka nisur sigurisht që nga themelusit deri në kontribuesit e ditëve të sotme në Partinë Demokratike. Ndërkohë, vazhdojmë pra sigurisht me zhvillimet e tjera, cilat janë në fokusin kryesor të ditës. Do të sjellim disa prej zhvillimeve kryesore që vijnë. Do të ndalemi pra edhe në këto argumenta të shtypit, besoj se edhe gazetat kryesore në vend kanë pak a shumë të njëjtat argumente. Megjithatë, sot do të detyrohemi të flasim telefon që herët nëpërmjet komunikimit ton për shkak të pamundësisë pra edhe një herë teknike për t'ju sjell gazetat në leximin e përditshëm. E një problem kompjuteri që është nuk zgjidhet tani në orët e parë të mëngjesit dhe jemi në këto kushte për të mos pasur mundësinë sot pra të adresojmë titujt kryesor të shtypit nëpërmjet leximit të përditshëm. Megjithatë, do të provojmë është në minutat në vim, nëse rikuperohet edhe problemi teknik, atëherë të fillojmë sigurisht të ndërtojmë së bashku edhe një leximi të shpejtë të tyre. Megjithatë, tani unë nuk kam rrugë tjetër, sigurisht vetëm t'ju ftoj të komunikojmë së bashku nëpërmjet numrit të telefonit, i cili është në dispozicionin tuaj. Numri i telefonit është 04-23-44-720. Besoj se për gjithë ata që po na ndjekin e na mirë kuptojnë për çështjen e gazetave, do të mundohemi sigurisht të adresojmë problemet tuaja më mirë se sa sigurisht shumë lajmet tuaja janë shumë herë më të rëndësishme se çdo lajm politik tjetër që vjen nëpërmjet titujve apo edhe nëpërmjet materialeve që përgatitim ne. Gjithsesi, do të kemi mundësin pra ti përcjellim këto zhvillime në përmjet komunikimit. Okej, me sa duket kemi pak fat, sepse erdhi kompjuteri, kështu që do të provojmë edhe të sjellim shtypin e ditës, kështu që me ndimin e regjisë sigurisht do të kemi edhe këtë. Ka ardhur telefonata? Ja, dhe i kërkojmë ndjes të vi pak më vonë, sigurisht se tani na duhet të
kemi mundësinë pra të komunikojmë nëpërmjet shtypit të ditës dhe të sjellim gazetat kryesore në vend, të cilat janë padyshim edhe më të rëndësishme, besoj, për informacionin e parë. Më pas do të kemi mundësi ndjes, sigurisht, por ishte çështje teknike, të cilën besoj tashmë e kemi të zgjidhur. Okej, okay, fillojmë, mos humbasim kohë. Faleminderit për gatishmërinë. Fillojmë me gazetën Koha Jonë, e cila vjen me titullin e kryesor të saj, titulli qendror Hakmarrja e Bashës. Është titulli kryesor i gazetës Koha Jonë. Kërcënimi i shefit Celis Blu në 27 vjetorin e Partisë Demokratike. Zullumi dhe pabesia e Edi Ramës do të marrë përgjigjet e egër. Nuk ka asnjë marrëveshje tjetër me të. Petrit Vasili, nëse Rama emëron kryeprokurorin vetëm me votat e Partisë Socialiste, atëherë përmbysje pa asnjë hezitim, me çdo mjet e mënyrë të kryeministrit, pra përmbysje të kryeministrit. Janë titujt e fort që sjell gazeta Koha Jonë lidhur me deklaratat e drejtuesve të opozitës, ndërkohë që kemi edhe titujt e tjerë që vinë në brëndësi. Festa e themelimit të 27 vjetorit të Partisë Demokratike është edhe kjo foto e kreut të opozitës mes mbështetësve, pra gjatë ceremonisë së zhvilluar dje. Ndërkohë, sa i përket debatit për kryeprokurorin, kryeministri Rama kryeprokurorin e zgjedhim edhe vetëm, na mbështesin ndërkombëtarët, shkrimin faqen 2. Kryetarja e LSI-së, Kryemadhi, uron PD-n dhjetor i vitit 1990 mësim si rrëzohen diktaturat, në faqen 7. Editorialin faqen 13, mesazhet e presidentit, jo vendime të njëanshme për kryeprokurorin, zbatoni kushtetutën, është deklarata e kreut të shtetit, i cilin gjithashtu ka pasur një takim me homologun Malazez Vujanovic, presidenti Meta, projekte të përbashkëta me Malin e Zi. Shkrimin faqen 12, keni edhe këtë pamje, pra gjatë konferences për shtyp. Ndërkohë kemi edhe titullin shoqëruar me këtë foto, sigurisht tani jemi mësuar të shohim këtë foto. Rion Veliaj mbjell pemë lule të tjerë në PS mbjellin kanabis. Është titulli që ka përzgjedhur gazeta Koha Jonë sot. Ndalemi tani në gazetën shqiptare, e cila vjen me titujt e saj kryesor, do të ndalemi në titujt kryesor të gazetës shqiptare tani. Shpërblimet, ja sa marrin 2900 policë e ushtarak. Ministria e Financave firmos vendimin, kush përfiton, gati lista emërore. Përmbytja në fush kruj, rashteri Blendi Zaimi, ja si u shpëtova jetën 11 persona. Qëndrova afro një orë në ujë duke nxjerr banorët, janë sigurisht sakrificat e ushtarakve që kanë, sakrifikuar veten e tyre, sigurisht për të ndihmuar në ndihmë banorëve të rrezikuar. Ndërkohë vazhdojmë me titujt e tjerë. Sot mbyllen afati për aplikantët, dy kandidat për kryeprokuror të përkohshëm. Rama, PD merrni përgjegjësinë. Meta, jo një anshmëri, dialog për kryeprokurorin. Sngutem për dekretimin e kreut të shishëm, falni, është një shkrim në faqin 4-5 mbi të gjitha zhvillimet rreth çështjes së kryeprokurorit, pra debatet që zhvillohen rreth kësaj teme. Do të vazhdojmë edhe me titujt e tjerë. Mitingu intelektualve, Berisha refuzoi fjalën e Ramës. Ishte me Lusi, kryeministri më i pashpirt. Çfarë tha në shesh në vitin 91 me Vlan Shanaj? Biseda me policët që të mos godisnin mbi studentët, janë detajet që vinë në brëndësi. Detajet e ceremonisë, PD feston 27 vjetorin të ftuarit dhe kush mungoi në fest. Basha, thirrje për bashkim, është shkrimin faqin 7. Skema e re, subvencionet për bujqësinë, si të fitoni nga fondi 20 milion euro, është shkrimi në faqen 9. Debati për librat të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, tekste falas për nxënësit e fillores. Vokshi, fusni edhe 9 vjeçare, në shkrimin faqen 15, pra është minimizuar projekti, u tha që do të ishte për shkollat 9 vjeçare, për arsimin e detyrueshëm, tashmë kanë mbetur vetëm për arsimin fillor. Vrasja në Lezhë, varrimi i ndokës, i biri u shoqërua nga 22 polici. Ja pistat e hetimit, shkrimin faqen 12, pra janë detajet nga ngjarja në Lezhë. Basketbol, ndërprerën derbin e kryeqytetit, policia gjobit 14 tifozë bardhë blu, është shkrimin faqen 20. Nga opinionet e ditës, vinë në brëndësi, dje në reporter.al nga Sebiala, konfuzioni me vetingun cënon besimin e publikut, është shkrimi që vjen në faqen 18. Dhe në faqen 19, opinioni ditës nga Sali Berisha, PD gaboi me piramidat, mision për mbysje diktaturës hoxhiste. Janë titujt pra që përmbyllin edhe këtë argument të gazetës shqiptare. Dalim tani në gazetën Shekullit, cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli qendror, shish zbulonin 127 policët e drogës. Lista, si i gjurmoj shërbimi sekret të drejtorët, shefat dhe policët e kanabisit nga Veriu në jug.
emrat e drejtorëve të qarqeve, që nga Jael të Çelaj deri tek Fatmir Lleshi e Ajet Zyberi. Të dhënat flasin për 149 raste implikimi policës në harkun kohor të vitit 2016. Më shumë janë në jug, shkrimin faqen 14 dhe 15. Artikulli, media franceze, kanabisi shqiptar shqetson bashkimin europian, shkrimin faqen 14. Vazhdojmë mëtej, atentati ndaj Ndokës, policia humb vrasrit. Haki Çako shkon në Lezhë për të zbardhur vrasin Aleksandër Ndokës, por policia nuk ka asnjë pistë. Si u zhduken pa gjurmë autorët, pra është të dyshuar, shkrimin faqen 16 dhe 17. Vazhdojmë me titujt e tjerë, Silvana Bello, zgjidhja e vetmja dritë në fund të tunelit të tranzicionit. Është intervistë nën kryetarja e partisë Zgjidhja. Shqiptarët tani e kanë një alternativë politike për të rrëzuar partitë e vjetra që i kanë zhytur në varfëri, shkrimin faqen 4, 5 dhe 6. Apeli, Rama Bashës, hajde ta votojmë bashkë prokurorin, është shkrimin faqen 10 dhe 11, është ka qenë edhe refuzimi i kreut të opozitës. Vazhdojmë më motej, Korç, daja i Ilias, se si vdiq nipi im që të shpëton të jetën e shokut grek, shkrimin faqen 17 të gazetës Shekulli. Edira Dedja, status i PD-s, u shkrua me makinën e babaj Tim Bedri. Dedja, rrëfimi i bashkëfirmëtarës e themelimit Partisë Demokratike, si e përjetoi pianistja 10-19, figurat që vlerësuan, që vlerëson dhe zhgënjimi në faqen 12 dhe 13. Etrita Ibrahimi, si artiste dhe bie fejmë Ibrahimit, nuk do të lejoj të vjedhin punën e artistëve, shkrimin faqen 18 dhe 19, pra është çështja e drejtës së autorit dhe puna e jashtëzakonshme artistëve shqiptarë. Dalim tani në gazetën Tema, e cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli qendror, në 27 vjetorin e themelimit të asnjë themelues i partisë, është PD Ervinit dhe Klevisit, shkrimin faqen 4 dhe 5 të gazetës Tema. Ditlindja e Partisë Demokratike, Shenasi Rama rrezon Berishën. Psikopat delirant nuk ka ilaçe për çmendjen që ka 27 vjet që vazhdon. Ja e vërteta, shkrimin faqen 4, vazhdojmë sigurisht me këtë debat. Sa herë vjen ky përvjetor, gjithë pretendojnë se e kanë bërë Partinë Demokratike. Kompania që denoncoi PD zbuloi peshë të mëdhenj në Gjermani, SBA, por prokuroria jon hesht, shkrimin faqen 67. Llogaritë bëra keq nga ministri i LSI-s, 73 milionë dollar më shumë se projektimi vetëm për një segment, shkrimin faqen 6. Vazhdojmë motel në Brëndësi, Ivica Dačić fut Shqipërinë në listën e zez, shkrimin faqen 6. E bëjmë edhe këtë sakrificë. Ska problem. Historia e Hysen Cenaj që donin ta martonin me algjerianë, shkrimin faqen 10 dhe 11. Editoriali nga Mirobazës si po shkatron korrupsioni i Berishës, një korporat amerikane, shkrimin faqen 8. Nga Alfred Peza, nga varrimi nënës së Fatos Nanos, tek vëllai ish deputetit Partisë Socialiste, shkrimin faqen 8 dhe 9, paralelizmi që sjell. Ndalemi tani në gazetën Dita, e cila vjen me titullin e saj qendror, ekskluzive profesor Gjevat Loshi, dosja sekrete e luftës, publikohet pas 75 vjetësh, dosja britanike për luftën e dytë botërore në Shqipëri. Rrëzohet përalla se pushtusit e huaj kishin si qëllim bashkimin e shqiptarëve, cilët kanë qenë ata patriotë shqiptarë që kishin vendosur kontakte me çetnikët jugoslavë për coptimin e Shqipërisë. Kush ka futur në dorë dosjen e anglezëve, teza e luftës civile dhe të vërtetat historike, është ky shkrim pra që vjen në kryeartikullin e gazetës Dita në faqen 2, 3 dhe 4. Vazhdojmë mëtej me titujt e tjerë. Arbenduka, asnjë mendje normale nuk mund ta imagjinoj njëri me kaq krime, shkrimi faqen 8, vazhdojnë sigurisht vargjet e Arbendukës. Merobazën faqen 7, si po shkatron në korrupsion i Berishës një kompani amerikane. Kosta Barjaba, konstatime pas një vizite, leksione nga Kina tjetër, shkrimin faqen 9. Opozita, PD feston 27 vjetorin e themelimit, bojkoton garda vjetër, antibasha, por jo vetëm, detajet e festës. Licencimi mësuzve të rinj, datat e testimit, rregullat në faqen 16. Vari Bosh, sinopse dhe motive historike nga Mojkom Zeqo, shkrimin faqen 18, pra të gazetës Dita. Ndalimin tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titujt e saj kryesor, titulli qendror, kryeprokurori i ri,
dalin kandidatët e parë. Meta, jo zgjedhje e një anshme, pra është mesazhi i presidentit të Republikës. Presidenti tha se për çështjen e zëvendësimit të prokurorit të përgjithshëm, duhet dialog mes aktorëve politik dhe jo një zgjedhje e një anshme. Kryeministri Rama nga ana e tij përsëriti sërish ftesën drejtuar opozitës që të zgjedhin së bashku kryeprokurorin e përkohshëm, por Basha u kundërpërgjigj duke deklaruar se nuk mund të ketë bashkëpunim për të shkelur kushtetutën. Është shkrimi në faqen 3. Festa e Partisë Demokratike, cilët të munguan dhe ftesa e Bashës për bashkim. Kryetari i Partisë Demokratike u përpoq të mbante një fjalim gjithëpërfshirës, bëri thirrje për bashkim si dhe foli për marrëveshjen e 18 majit. Basha theksoi se vetëm reflektimi, vizioni, bashkimi dhe betejë e kanë mbajtur PD-n në krye. Kjo është historia. Reflektimi, vizioni, bashkimi dhe betejë do të na çojë në fitore. Shkrimi në faqen 4 është deklarata e kreut të opozitës. Editoriali i ditës nga Ervis Iliazaj, po sikur çështja e kryeprokurorit të jetë një truk i Ramës dhe i Bashës për të votuar, për të vonuar reformën në drejtësi, është pra hamendësimi që sjell në këtë editorial Ervis Iliazaj. Vazdojmë më tej me titujt e tjerë, komentin në faqen 6, me Ramën, Kassander në Bruxelles, jam dakord plotësisht, ndryshim kulla e sjell këtë shkrim. Komentin në faqen 7 nga Loja Mundoh, feja islame dhe perëndimi nuk janë kontradikt, është titulli pra tjetër që sjell gazeta Mapo. Ndërkohë vazhdojmë në brendësi, letërkëmbimi Mapo Danas, Punk dhe Eho, Zoran Panovic është pra shkrimi që sjell sot që i përgjigjet në faqen 6 të gazetës Mapo. Vrasja Aleksandër Ndokës, Çako nga Lezhë, të zbardhet krimi. Drejtori i policisë ka kërkuar informacione mbi hetimin që po kryen për këtë ngjarje dhe ka kërkuar angazhimin maksimal për zbardhjen sa më parë të saj. Po hetohet edhe pista e Akmanes, shkrimin faqen 5. Suplement Mapo Ekonomi, ndikimi i borxhit publik shqiptar në rritjen ekonomike, është në faqen 9 dhe në faqen 11 ky argument i gazetës Mapo në suplementin Mapo Ekonomi. Vazhdojmë më tej me ngërçin që vjen tashmë si çdo ditë nga Bujar Kapexhiu, nga një mik që të do të mirën, është mesazhi pra, është në celular të një gjyqtari apo njeriu të drejtësisë në përgjithësi. Këto janë titujt kryesor të Mapos, ndalemi tani në Standard, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Zgjedhja e kryeprokurorit, thirrja e presidentit Meta, të respektohet kushtetuta, çdo hap i njëanshëm nuk ndihmon, duhet dialog, shkrimi në faqen 4, 5 dhe 6. Kryeprokurori fillon gara, ja kush janë emrat e parë kandidat, Rama edhe fton edhe kërcenon, prokurorin e përkohshëm e zgjedhim edhe vetë, por është ftesa prapë për opozitën. Basha, kryeprokurori nuk mund të zgjidhet pa vetim. Rama do të mbyll dosjet e krimit. Vasili, kryeministri do të zgjidh kreun e akuzës, shteti ligjor do të vjedh kreun e akuzës, shteti ligjor në rrezik, është pra argumenti që vjen gjithmonë në këtë kuadër të shkrimit të gazetës Standard. 27 vjetori i Partisë Demokratike, detajet e festës, kritiket e Bashës mungojnë. Kreu i PD-s ftesë çdo demokrati për bashkim, shkrimin faqen 2 dhe 3. Basha, pabesia e Ramës me marrëveshjen e 18 majit sot po i ngjec në fyt. Berisha, misioni i madh për mbysja narkoshtetit. Urimi i LSI-s, kryemadhi mesazh për 27 vjetorin e Partisë Demokratike. Opozita sot përballet me sfida të ngjashme të dhjetorit 90 është deklarata e fortë e kryemadhit. Vazhdojmë më tej, opinioni vjen nga Luan Rama, reforma në drejtësi, ambasadorët dhe shoqëria civile, shkrimin faqen 5. PS braktis komisionin, fela e Nokës, turp për ty që deputeti PD-s, fjalën nuk ma ndalon dot mua kjo salmonela, janë debatet në faqen 7 dhe fakt për herë të parë larguar majoranca nga komisioni dhe jo opozita. Shpondodh rreziku i koncensioneve, fatura ka arritur deri në 5 miliard dollar, absolutisht e shifër e frikshme kjo, nëse është e vërtet, faqe 10 ky argument. Breshëri automatiku, qëllohet me armë 29 vjeçari në Bulqiz, shenjestra me rekorde kriminale e penale, shkrimin faqen 8. Për te këti rasti, sigurisht ajo që habit në gjithë të histori është se gjithmonë këto ngjarjet janë ndaj personave me probleme të kërkuar me rekorde kriminale. Atëherë pyetja shtrohet, pse këta persona janë në lëvizje dhe i gjen atentatori dhe jo policia e shtetit? Është pyetja shumë e thjeshtë që bëjmë si qytetar. Vazhdojmë më tej në Sarandë, sherri pa zakonë, shoferi i kafshon dhe i këput veshin pasagjerit nga Berati, shkrimin faqen 8. Do ketë parë, sigurisht, Mike Tysonin njëherë një kohë, shoferi i autobusit.
Vazdojmë mëtej, në 85 vjetorë, Shkodra festë madhe për ikonën e kinematografisë Tinka Kurti, në faqe 19, absolutisht e meriton, jo vetëm në Shkodër, po në gjithë Shqiprinë, një festë madhe, një aktore e madhe si Tinka Kurti. Vazdojmë mëtej, ndalemi tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titujt e saj kryesor në këtë mëngjes. Juristët, drejtësia në rrezik, vendimet e kuvendit antikushtetuese. Zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm me shuminë së thjeshtë, ekspertët së drejtës e konsiderojnë një skandal, ndërsa opozita bën thirrje dhe përgatitet për protesta masive. Reagojnë Meta, Rama, Basha, Kameri, Dylgjeri, Çollaku dhe Sokol Hazizi. Kuvendi të mos nxitohet duke sajuar procedura, shkrimi në faqen 2 dhe 3 të gazetës Telegraf. Komisioni për të drejtën e informimit, procesi vettingut po mbahet brenda mureve hermetike, duke krijuar konfuzion mbi transparencën dhe cënuar besimin e publikut. OMN tu bindet ligjeve shqiptare, faqin 4. Patyshim, nëse ka ardhur të bëjë drejtësinë shqiptare, edhe OMN, OMN-ja duhet i përgjigjet ligjeve shqiptare. 27 vjetori themelimit Partisë Demokratike, Lulzim Basha, pakti 18 majit për të shpëtuar Shqipërinë u prish nga Rama. Vendin po e mbyt krimi e droga, detajet në faqin 67. Luan Rama sjell argumentin faqen 2 protestuesit e djeshëm, ambasadorët dhe shoqëria civile, bllokuesit e sotëm të KLP-s, janë detajet që vijnë në faqen 2. Abuzimet me sigurinë e autostradave, miliarda shpenzime në rrugën Tiranë-Elbasan dhe ndryshimet e kontratës për sinjalistikën Durrës-Rogozhin. Shkrimi në faqen 5 dhe pesoj për autostradën Elbasanit e pam rezultatin e sigurisë. Pjesa më e sigurt e rrugës u shem dhe ra. Vazhdojmë më mëtej, me titujt e tjera, aktualitet, Salvatore Bushati, bujqësia prioritet në kërkim shkencor. Kompania italiane kërkon punëtor, paga 1.600 euro. Gazetari kundër Juncker, droga, lexoni raportin e Europol, është shkrimin faqen 8 dhe 9, pra që vjen me gjithë to argumenta. Intervista, piktori i mirënjohur Aleksandër Dragoti, ju rrëfe historinë e brigadës 8 sulmuese dhe komandantin e saj legendar Asaf Dragoti, marrëdhëniet me shokët e luftës Abbas Sheu dhe Mustafa Matohiti, të pathenat për Kadriun, Hysniun, Mehmetin dhe Enverin janë detajet që vinë në këtë intervistë në faqen 18. Shkenca mjekësore, gurët në tëmth komplikacione, trajtimi dhe metoda e coptimit të tyre. Mbajtja nën kontroll e kolesterolit, diabeti dhe kurat për veshkat e kolitin janë detajet në faqen 19 të gazetës Telegraf. Vazhdojmë më tej, mozaik dhe aktualitet, USAID dhe TAP, projektet për bashkimin, për bashkinë e Beratit, më falni, shkrimi në faqen 13. Gëzim Lojdia, Mesapliku e Laboria të lënë në harres, shkrimi në faqen 16. Kujtimet e Abaz Bishgës, çlirimi i vendit, jetesa e komandantit në dy dhoma të parapëlqyrit dhe letra e sherrit, shkrimi në faqen 14 dhe 15. Nga futbolli, nga sporti, më falni, trajneri Mezini, fitoria me Skënderbeu e merituar, pra është skuadra Laçit, trajneri Mezini i Laçit. Skënder Halili, ylli i futbollit të Bardhe Blu të Tiranës, shkrimi në faqen 21-22, pra janë gjithë detajet nga sporti. Opinion dhe koment nga Sid Patozi që po do të mos vlej vetëm për historinë, shkrimi në faqen 6 dhe nga Koço Broka, adoleshohet pushteti për të bërë shtet, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Një pyetje drejt i dashur Koço Broka, por vështirë. Ndalemi tani në gazetën 55, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Krimi i organizuar po cakton prokurorin e përgjithshëm. Basha, nëse Rama vepron në kundërshtim me kushtetutën, do të përballet me përgjigjen më të fuqishme politike nga opozita. Presidenti Meta, kryeprokurori të zgjidhet sipas kushtetutës. Çdo variant i njëanshëm e kompromenton, është titulli pra që vjen në brendësi. Forum, shtëpia e bardhë, palestinezët po ikin dialogut për lindjen e mesme. Ko refleksioni qytetar nga Martin Dedaj, kush e fut dorën në pagën e mësuesve pa i pyetur nga Ilirian Demir, janë detajet pra që vinë në rubrikën Forum. Vazhdojmë mëtej, në 27 Basha, në 27 vjetorin e Partisë Demokratike të bashkohemi për rrëzimin e narkoshtetit. Lulzim Basha, po do po kryen detyrën si opozitë me integritet të lartë, moral dhe politik, janë detajet që vinë në brendësi. Partia Demokratike sot si 27 vjet më parë, fat dhe aset i shoqërisë shqiptare nga Sali Berisha. Dosier Shqipëria në foto historike 1990, 4 ditët e studentëve dhe pasqyrimi në shtyp nga Kastiot Dervishi. Dhe vjen edhe suplementi, Japonia një mik më i afërt se Kina. Japonia, SBA dhe BE bashkë për të bërë presion Kinës për një tregti të drejtë. Adherimi i Japonisë në aleancën bërthamore me SBA-n frikson Kim Jong-un, është Jong-un, pra është shkrimi që vjen në këtë suplement të gazetës 55. Dalim tani në gazetën Rilindja Demokratike, organi i Partisë Demokratike Shqiptare. Misioni i ri i Partisë Demokratike. Basha, reflektimi, vizioni, bashkimi dhe betejë do të na çojnë në fitore.
Ky është fillimi i shpërbërjes së strukturës kriminale, të shpërbërjes së gënjeshtrës së madhe mbi të cilën qëndron narkoqeveria në pushtet. Është me këtë foto, sigurisht me hollin e mbushur me mbështetës Partisë Demokratike në përvjetorin e 27. Vazhdojmë më tej, Franca, kryeprokurori sipas kushtetutës, jeni larg negociatave. 50 raportet e shish për 127 policët e biznesit të drogës, është një tjetër detaj. Kapja e kryeprokurorit do të sjellë përgjigje të fortë nga opozita, janë detajet në faqen 3. Në krye të gazetës kemi edhe titujt e tjerë, fundi i të keqes është më afër se kur nga Lulzim Basha, ky shkrim. 27 vjetori i themelimit të Partisë Demokratike nga Sali Berisha është një tjetër argument që vjen në gazetën RD, po nga festa 27 vjetorit Partisë Demokratike. Skema për të kontrolluar paligj të gjitha të dhënat e shqiptarëve është një tjetër argument që vjen në faqen 3. Të gjitha mashtrimet e Ramës nga 2013 deri më sot nga El Kodra është ky është një argument i rëndësishëm sepse gjithmonë opozita këtë detyrë duhet të ketë. Vazhdojmë më tej, konvencioni i skanimit si po keq përdoret politikisht birë në shkrimin faqen 3. Vazhdojmë tani me gazetën Ballkan, e cila vjen me titujt e saj kryesor. Tapit me ligjin 7501, Rama, ja kur do t'i jepen përfundimisht. Qeveria premton zgjidhje përfundimtare për pronat. Reagon shoqata Pronësi me Drejtësi. Danushi, jo tapi false, jepeni fund katrahures me pronat. Sigurisht është një debat që mbetet, por sigurisht duhet të dhënë fund edhe kësaj historisë. Pra, bëhet verifikimi, të shmanget dublimi pra mbi vendosja dhe secili të marr atë që i ka përcaktuar ligji. Pastaj ligji i keq apo i mirë, kjo nuk na takon ta diskutojmë, sigurisht vendoset vetëm nëpërmjet të ndryshimit të ligjit apo ndërhyrjes së kushtetutës. Siguracioni i makinave, AMF miraton modelin e ri për policat e sigurimit. Shkrimi në faqen 6 është ky shkrim. Instituti i Sigurimeve Shoqërore nga pensionet e kompensimi i dritave, çfarë përfitojnë të moshuarit, janë detajet që vinë në brëndësi. Skema e re mbështetëse për fermerët, si do të përfitohet nga fondi 20 milion euro, shkrimi në faqen 7. Për ditë dëgjojmë këtë, fondi kaq subvencionimi i fermerëve, po për ditë marrin fermerët u dhe thonë që nuk i kanë marrë të gjithë pra ato që duhet kishin marrë. Aksioni anti-informalitet mbyllën 541 biznese, falen 17 milion lekë detyrime. Paqen 7, puna është të rregullohen e jo të mbyllen bizneset, megjithatë, sigurisht edhe këtu nuk mund të bëjmë shumë komente, secili e vendos vetë çfarë duhet të bëjë. Karta e rezidentit për parkim falas deri në fund të vitit, shkrimi në faqen 7, absolutisht e domozoshme. Dorëshkrimi për Ikli Jorgoni dhe Dora gruaja që dashuroi Franz Kafka, shkrimi në faqen 13. Këshilla mjekësore si mund të eliminohet diabeti tipit 2, faqen 14. Vazhdojmë më tej me politikë, debatet për kryeprokurorin Meta, çdo hap i njëanshëm cënon pavarësinë e institucioneve, në faqen 2. Rama, ta zgjedhim bashkë me mirëkuptim kryeprokurorin, faqen 3. Basha, jo kryeprokuror të përkohshëm, ndryshe përballje politike, faqen 5 gjithashtu. Vazhdojmë më tej, Klubi i Ballkanit, më kollaj gjen punë si hoxh, dervisha prift se sa si filozof e sociolog, shkrimin faqen 9. Dorëshkrimi origjinal i kronikave të Kipros i gjendur në Oxford, fiset miritore banorët e hershëm të ishullit të Kipros nga Sulejman Mato, shkrimin faqen 13. Kalojmë tani në gazetën Nacional e përjavshme kulturore letrare e përditshme online. Titulli qendror i Nacional. Dhjetra aeroplanet amerikano-britanik që u rrëzuan në Shqipëri nga Sajmir Maloku, dosier faqen 14 dhe 15 publikohen kujtimet e misionarëve amerikano-britanik. Editoriali është nga Mujo Buçpapaj, botuesi dhe drejtori i gazetës Nacional, talentet që po i vinë poezisë shqiptare, shkrimi në faqen 3. Nga profesor doktor Ilia Larti, mirësjellja dhe keqësjellja njerëzore në faqen 22. Ilias Bobaj, kufit e letërsisë, miti i përbotshëm i fjalës, është një argument shumë interesant, pra shkrimtari shqiptar i fituar i veçantë në eternin e shkrimtarve të Greqisë perëndimore. Vazhdojmë më tej me titujt e tjerë të Nacional. Ministria e Kulturës njofton në fondin mbështetës. Hapet thirrja për projekt të propozimet në art e kulturë dhe trashëgimi për vitin 2018, faqen 3. Ky shkrim. Intervistë me prozatorin dhe studiusin e drejtësisë Adil Olluri, originaliteti dhe individualiteti krijues synim parësor i shkrimtarit nga Artesa Osmana, e shkrimin faqen 2. Në brendësi kemi në faqen 11 Lamtumir pik Loti, poezi nga Gani Xhafolli. Restoranti kinez, tregim nga Eris Rusin, faqen 4, poem nga Maxim Borodin, përktheu Fazli Haliti, faqen 5,
në faqen 18 dhe 19, Metafizika e Lazgush Poradecis, studim nga Ilir Paja. Keni edhe rubriken në Brëndësi, Poezi, Klara Kodra, Muharrem Kurti, Nafi Çegrani, Gjensila Peposhi, Aljad Bilimani dhe Maria Himza, janë në faqen 7, pra dhe në faqen 21. Proz nga Ganim Mehmetaj, Bajram Gjafa, Nail Drago, Violeta Almuqa, Sotir Athanasi dhe Ulpiana Lama, i keni në faqen 6 dhe në faqen 20. Ndërkohë kemi edhe dy tituj të fundit. Universiteti Aleksandër Mojsiu promovon librin Rafej Un Gruaja shkrimtares Mimoza Kushli. Shpallën kandidatët për çmimin kombëtar të letërsisë 2016, pra janë detajet që i gjeni në Gazetën Nacional gjatë gjithjavës, është e përjavshme pra Gazeta Nacional. Gazeta Integrimi vjen me titujt e saj kryesor, Shteti Ligjor në rrezik. Petrit Vasili, kryeministri do që të vjedh kryeprokurorin. Ta ndali më shkrimin faqen 3. Ilir Meta, jo vendime të njanshme për kryeprokurorin. Zbatoni kushtetutën në shkrimin faqen 5. Kryemadhi, po do e festoni së 7 vjetorin urimi i kryetarës e LSI-së. Sot opozita përballet me sfidat e ngjashme me ato vjetorit, 90 është deklarata e kryetarës e LSI-së. Brajmllari duhet të shpallë gjendja e emergjencave, qeveria të lërë shohun dhe të shërbejë qytetarëve, debatet në komisionin parlamentar të sigurisë, shkrimin faqen 3. Balkan Opinion Barometer, qytetarët shqiptare duan andarësimin e Bashkimit Evropian për të ikur nga vendi i tyre, shkrimin faqen 3. 9 muajt e partë vitit 2017, investimet e huaja kanë rënë me 4.2%, çdo të ndodhë pas mbarimit të TAP, shkrimin faqen 7. Ndotja e ajrit nga makinat, Shqipëria po bëhet kosh i plerave të Europës, rreziku i madh për shëndetin publik, në faqen 7. Editorialin kemi nga Luan Rama dhe Ylli Manjani, reforma ndrejtësie, ambasadorit dhe shoqëria civile. Dhe nga ish ministri i drejtësisë, asnjë nen e rresht ligjor nuk përcakton zgjedhjen e prokurorit përkohshëm, shkrimin faqen 2. Së fundmi titujt sportiv, u spostuam pak sigurisht për nisin me vonesë, kështu që po i sjell edhe titujt sportiv se besoj tifozët e sportit janë duke pritur. Gazeta Sport Express, shorti i çmendur, dy finale që në mars, është shorti i Champions League-s, pra ka pasur përballje interesante. Milani me rival bullgar, Berisha, Hysaj, Pafati janë nga Europa League. Vazdojmë më tej, Rama, marrim sulmues Klasi, titulli i vjetshëm na takon. Drejtori i përgjithshëm i klubit Kuq, pra tashmë është edhe publik, emrimi i Olsi Ramës si drejtor i Partizanit, pra klubit Kuq premton ngritjen e strukturave moderne dhe flet për merkaton, duke konfirmuar brazilianin Lukas dhe Telushin. Starova basti fituar që në nisje. Acar me drejtuesit Sukaj drejt largimit, pra është sulmosi tjetër i Partizanit. Superliga Skënderbeu, Daja e shqetësuar, veteranët po sakrifikojnë më shumë. Kuksi, Gjici beson tek Thesa, nuk ka ndëshkime të reja. Paqen 4. Flamurtari Danilo Alves, sezoni i shkëlqyer. Golat do të vinë së shpejti. Dhuna mbi arbitrin, kërcyera në protestë gjyqtare. Drejtësia të veproi pa mëshirë, shkrimin faqen 11. Speciale, kapiten 19 vjeçar. Laçi konfirmohet oazi i të rinjve, shkrimin faqen 8. Edhe padyshim një oaz i vërtet sepse po shënon rezultate të jashtëzakonshme. Dalim tani në gazetën Gol. Europa League, shorti lehtë për Milanin, spikat Napoli Leipzig. Champions, shorti i pamëshirshëm, buzëqeshin vetëm Bayern, City e Roma, janë detajet në faqen 2. Ndërpren derbin e basketbolit, gjobiten 14 tifoz bar dhe blu. Faza dimrore, Skënderbeu zbar programin, 2 javë në Antalya për stërvitje. Analiza, faza e dytë, Laçi e Partizani më të mirët, stonon Skënderbeu Kuksi për mbijetes. Kuksi, Gjici, zhvillon në mbledhin me ekipin, nuk hiqet dorë nga titulli, pra janë detajet që vinë së fundmi, pra në gazetën Gol, e cila është edhe e fundit për sot. Do të kërkoj sigurisht mirë kuptim të menjëhershëm për të vazhduar me shpejtësi pra komunikimin ton të përditshëm dhe sigurisht duke ju ftuar të bëni pjesë e komunikimit ton në numrin e telefonit 04-23-44-720, i cili është numri në dispozicionin tuaj. Pra ora është 6:33 minuta, kemi shpejtuar pak titujt e gazetave për të mos ju marrë më shumë kohë në komunikimin ton të përditshëm telefonik. Pra edhe njëherë, për gjithë ju miqë që po na ndiqni, 04-23-44-720 është numri i telefonit dhe do të komunikojmë së bashku nëpërmjet këtij kësaj mundësie, këtij numri. Presim pa unë për kohë telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseret, përshëndetje. Përshëndetje. Zotë Patrit. Po. Jo, televizorit si i lirë një ato në listat ati të këtëre partive, pëse i lirë një këtë? Listat, cilat listat lutëm? Analistat. A, analistat, a, mirë, dakor. Da, ato, si i lirë një. Keni drejtë se mu duk si lista, dakor. Jo, ato,
Ja, për shembull, Lina që bën debat në televizori juaj kur bëjnë për pastrimet e kanaleve, kanali 3 orë në dorë. Si shkon të vaska të peshkimi, ta si pa pastrum. Ju atë thëni pastrë kanalet e para, dita, të të gjovë një natat ministrën e Enver Hoxhës. Edhe në bani përshkipje se majmën e dhe vetë, po ka lëve me bakin dhe agitatura, s'ke si direk e më burkë. Nuk ishte rrugë kjetë, vise ishte të meri, po ka lëve bletoria dhe agitatura. Po. Po të ka lëve ka pjesë e shkozetit, për me ikim dorës, majtës ka dalë një fadro me vogël, një varinë sa se mund të të sa i ka pastru dhe kanale, ati ati shpjeve që u futë e të ujti për e, edhe ka vë pa baltën e ti në kanal, mund të të arë të asfalt. Drejt, drejt. E ka atër ta. Për në gjush daka ka pa thonë si dhe të vek metën komplet me ato pëmë, si shkën 50 metra, 30 metra. Po si nuk unë gjuh një me mjëllë një pëmë. Me mjëllë një pëmë. Edhe këto janë, si një poplin e ti në debat, edhe pikëllë dhe në vërpetë, ata ato, si kush i rrenë, ma shumë të shoku. Qartë. Në fakt, është interesant, të falenderoj shumë që e ngritet këtë argument dhe e vlerësoj për gjitha detajet që sollët. Në fakt, është një problem i madh. Pra, analistët politik flasin edhe për kanalet kulluese, edhe për kolektorët, edhe për të gjitha gjërat pranë këtij vend. Prandaj, sigurisht specialistët me drejt ngelen edhe marrin këtu, sepse për çështjen e përmbytjeve, jo më larg sa një javë më parë, dikon kur ishin përmbytjet, një zotëri morën telefon tu dhe tha: "Ja u gjej, unë zgjidhen, tha, duen pra, ato 120 milion euro që hidhen çdo vit për përmbytjet, pra për të kompensuar përmbytjet, të hidhen një herë mirë në argjinatura, në kanale, kullime etj etj dhe nuk do të ketë më përmbytje." Por ne vazhdojmë flasim, pra, analisti politik shkon Patriku, merr vesh nga politika, por merr vesh edhe nga kanalet, merr vesh edhe nga politika jashtme nga çështjet e Indokinës, edhe të gjitha i marrim vesh. Ne jemi gjithologë. Shkurt, një miku im e ka përdorur këtë fjalë shumë kohë më parë, gjithollog. Eci më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëseardhje, përshëndetje, faleminderit. Mëngjes, Patrik. Po, mirëseardhje. Marr nga Kuksi. Po, me kënaqësi shumë. Ka mundu nga Kuksi në Tiranë për të taku për gjetë punë. Po? Dhe asë një nuk mu ka përgjish, asë të kryi ministria, asë të deputetja, asë kun. Pse, qërë të thonë? Nuk ka punë në Kukës, nuk, a qëfarë? Ju kërkua punë për në Kukës, a punë për në Tiranë, tani? Jo, për në Kukës. Po, dakord. Pasi unë për në Kukës. Unë jam kam qenë kam qenë gjithmonë për krahë Partisë Socialiste dhe gjithmonë kam qenë i shkelur nga partia. Ua, po. Kam qenë ushtarak. Po. Kapter karriere që quhet në gjuhën e ushtarake. Po. Dhe më ka hedhë Partia Demokratike. Çfarë viti keni dalë nga puna? Kam dalë në 2003. 2003. Po. Po, 2003-shin, apo ka qenë 2003. Akoma Partia Socialiste në pushtet në 2003-shin. Nesë, s'ka rëndësi, po më thoni qëfar përgjigje morët, cila është historia ju? Asë një lojtë përgjigje, ka një mujë që pas të Ministria e Mbrojtës që e kam bërë kërkesën. Pra ju keni kërkuar që rikëtheni në struktura, si kapter karriere, po, pra për të këthyrë në strukturat e ushtrisë. Po. Dhe nuk keni marrë një përgjigje. Ka për... një mujë, ka një mujë, nuk një kush përgjigje. E kuptoj. Edhe e dyta. Po. E dyta është që unë kam djalin në shkollë të lartë. Po. Dhe me një përkraje, me një ndihmë ekonomike, a ka mundësi unë ta maj djalin në shkollë të lartë? Po pse, nuk ka përfituar burzë djali? Jo. Po pse, a jeni me ndihmë ekonomike, sepse kushti i parë që të fitosh burzën du t'jesh me ndihmë ekonomike. Dhe ju thoni që jeni me ndihmë ekonomike. Mendim ekonomike dhe asë një gjotë tjetë, asë tokë, asë ti, asë një gjotë. Po si ka mundësi, pse atërë? Këtu ka një gjë që nuk... Vitin e parë, thonë, e ka bashkia, 50% mund përfitoj e burës. Po? Po pastaj? Pastaj,
dhe më shi në shpinë, au shpinë, s'kam me qiro. Jo, nuk ka vetëm vitin e parë, do të thënë, unë nuk e di se kush e paguan, po bursa nuk është vetëm për vitin e parë, i dashur, është për gjitha vitet, nëse ti e përfiton dhe nëse vendos, kalojnë emrat në këshill bashkiak, ka kaluar emrat në këshill bashkiak. Po këshilli bashkiak në Kukës nuk është mbledh pa 3-4 muaj për ndihmë ekonomike, jo po mbledhet për bursa për gjona. E drejtë, e drejtë. E kisha harruar, jo e se kisha harruar këtë detaj, po na u dha fjala që do të zgjidhej dhe me sa për ndihmë ekonomike u mbledh, thashë se i kanë marrë edhe vendimet e tjera. Qartë, qartë. Edhe u a ditë po Patrik. O Patrik, je më i miri televizion deri tani. Familje, qëndrojmë te problemet, lutem. Okej. Unë kam shëtit në Kosovë, Maqedoni, që me ndjerë copën e Bukës. Po. Po tjetë më e mirë shteti i Kosovës, shteti i Maqedonisë, se sa shteti i Shqiptarë, 150 vjetë shtetë, u habitem. Qartë, qartë. Kjo është një pyetje që na bërën të që... Ka një mujë që e këmë bërë kërkesën të Ministrija e Mbrojtjes, i bje telefonit nuk ndelë kërkush. Qartë, qartë. Okej. Mirë, atëherë, sa i përket bursës, unë do të interesohem sigurisht për çështjen e bursës për djalin, sepse nëse një familje është me ndihmë ekonomike dhe nuk garanton dot dhe fëmia është në shkollë të lartë, në dijenin time, çdo vit miratohet në këshill bashkiak, në institucione të tjera. Megjithatë, akoma nuk kanë kaluar pra këto çështje të bursës, vazhdon ende pa u miratuar bursa, megjithëse shkolla ka filluar ka muaj. Kështu që është një problem i madh kjo puna e bursës. Tani fillon e bëhet debati i madh. Vjen viti i ri, don pak viti 3, thon kur janë pushimi thon bëni dokumentat. Kur janë me pushime njerëzit nuk të shërbejnë dhe pastaj ka kaluar afati, shumë njerëz digjen për shkak të afateve. Kështu ka ndodhur vjet. Shpresoj mos ndodhë si vjet, prandaj po i themi paraprakisht institucioneve të mos e bëjnë këtë gjë. Dhe me që jemi në këtë argumentin parësimin, mesazhin sigurisht ka pasur reagime dhe ka shumë të tjerë telefonata që ka marrë nga mësues që kanë qenë në korrigjimet e provimit me zgjedhje, pra të provimit maturës shtetërore. Nuk i kanë marrë lekët, të vetmit që nuk i kanë marrë lekët. Fondi është pse nuk janë dhënë lekët, ne presim një sjarim dhe sigurisht një përgjigje nga ana e ministrisë. Shpresojmë që të zgjidhet ky problem sepse është prag viti i ri dhe ata presin këto para për ta ndihmuar pak me që shpërblim nuk marrin dot. Vazhdojmë të presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Përshëndetje Patrik. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Në orën 6 telefonata parë, po ama tire në 5 hapës. Ndjes, ndjes. I ke jo, i ke njerëzit të squr nga stresi, nuk flen njerëzit, qen katër i del gjumi. A e perinin ti fëshëllevi, e pam televizor. Është i fugralliki për parë. Rinia duhet të ngrihet, vetëm rinia mund të e. Problemi është se në këtë vend ka ngelur pak rini, se ata që kanë ngelur... Tani, pensione që sharake, shpërblime që sharake, vjetë morëm 60.000 lekë se kishe drogë, si vjetë 3 vjetë, një papunësi, përmbytje, varfëri, lista në përdyqane, një skamje, po të thua është tamam, jemi në zi. Kurse, Lali Eri, mbjell pen për ditë, ku i gjenjë të lekë të më vla? Qa bëhet shumë, Patrik, jemi ati ku threj qameti me të keqe nona? A i kanë mend në vend të qeveritarës, i kanë menda, për të gjithë për i flasë. Po të ngritë të flasin për të popull më shpirt, që këj popull për vuan. Po të ngritë rinia se dhe në mra pa pensionistat i ke. Nuk bëhet më këj vend. Këj vend nuk bëhet. Këj është vendi malkuar. Gjunar që më vjen që po e them, po është vendi malkuar. Se i qeverisi njerës, jo të mam, qeveritar, po janë qyllagji e për vetën e vetë. Si tjetri, si njeri, si tjetri, një loj janë. A i mendoj të me qa dojetoj këj popull. Ti fusi vetëm në burë, se telefonatat përgjohet. Të kap në rrugë të futë burë. Të kap duke vjetë dritë të futë burë. Të kap që s'pagun në ujtë të futë burë. Qa përhet shumë rëbiri nënës? Për e sot siguroni shpijat. Me 8.000 lekë pension, qa shpijat do të siguroj do leka i prapë. E me ndonë kjo për të popull që po vdes. Arra me pasin gjithë. Falenderoj, shumë falenderit për telefonatën. Në fakt, kjo për të ndalur pak të argumenti i sigurimit të shtëpive. Kusht është gjë e mirë sigurimi shtëpive, por bërë një pyetje zonja me drejtë, sepse tani do të paguajmë taksen për shtëpin, por do të paguajmë edhe sigurimin e shtëpis. A e përballojmë dot? Kjo është pyetja që duhet shtruar nga ana e institucioneve të qeverisë. Sigurisht është gjë shumë e mirë, e theksoj edhe një herë. Nuk ka gjë më të mirë se sa ta sigurosh shtëpin, por problemi është se mos gjithmonë, pra
digjen ata që janë më korrektet në këtë vend, sepse unë do ta siguroj shtëpinë, po unë nuk jam i rrezikuar as nga përmbytjet, nuk jam i rrezikuar nga asgjë, larg qoftë në një gjë tjetër jo natyrale, po jo natyrore, por sigurisht do të vazhdojmë paguajmë prapë për ata që kanë gabuar në këtë vend. Apo ja. Kështu që edhe shteti duhet ta shohë këtë gjë. Po problemi i madh është a përballohet taks për shtëpinë, sigurim për shtëpinë, këtyun ata që janë fshat do paguajnë edhe për vaditjen taks, do paguajnë edhe për pusin taks, edhe për këtë. Pra, të gjitha këto bën një pension i tërë. Pa i përballon dot një mesatarisht një pensionist në të vend pak vështirë. Presim më tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Zoti Patrik, po ndigjoj çdo ditë. Po. Në televizion, në emisionin tu, jeni një emision me gjithmend, emision për popullin. Faleminderit shumë, e vlerësoj. Është e ndigjoj që dhe shumë probleme, shumë halle qajnë populli, ati argjojnë pare të kotë, ty po ju japish një përgjigje, po ty e një gazetar. Normal, normal. Ne mundohemi t'i qojmë aty, po zgjidhja sigurisht nuk është kur në dorën tonë. Faji është gabimi, është i gjithë vetë popullit. Për të gjithë këto të meta që sot i ngrenë në televizion. Po. Sepse kur vjet dita e votimeve, që na jepet një shansë, vrapojmë mbas politike, me na ngrit një politikë në grevë ngremi me njerë mbas një partije. Këtë është e turshme, 27 vjetë, tranzicion, një bres, prej 30-35 vjetës, një bres i ri, kalojti gjismën e moshës në tranzicion. Po. Kur vjen puna, vendosim në kretë partijës Metën, Berishën, Bashën, Ramën, po këto 27 vjetë i patëm. Dhe ta një s'po në dalin, po nga trojnë këtë pregurori për të eliminu disa probleme tjera që ka halë popli. E vërtet është. Dëshira e këtine është vetëm të sorullasin poplin, nga trojnë në televizor, ama ato jenë shokë, kur dhe puna darkës, jemi bindur që ato darkën e anë bashkë. Bojnë potere, bojnë zhurmë, edhe vetëm për ti për ta shorientu poplin, edhe popli ngre argjo pare në televizor, mbaj shpresa ke kjo qeveri, mbaj ke këto parti. Ore, në që se nuk ishen këta katër koka, Berisha, Basha, Meta dhe Rama, Shqipnia dhe 60 vjetë në tranzicion është. Po, a jemi gati ta krijojmë një klasë të re politike? Në, a, këtë të desha të theme dhe o. Dalin disa të ri që na jenë votë shtej në parti, që si njëth kush, se votimi që për partin, jo për personin, po? Nuk dalin këta të ri që kanë mbaru shkollat jashtetit, të diplomu jashtetit, të kanë pa jashtetit se si funksionon politika në bështetet e tjera evropiane dhe botnore. Po? Nuk organizohen të kryo një parti, që t'imposhtin to se PD-ja e ka mbaru a fatin e vetë, rëzojti komunizmin dhe mbarojti ajo. PS-ja, po ashtu, pse këta të ri nuk ngrehen, edhe të kryoj një parti në vete dhe popli të shkon brapa, të kryoj një parti me gjithmen për poplin, po venë në parlament, disa të ri, të shtej që e ndodhen, edhe me njerë inflintohen me rrugën e të vjetërve. Qartë. Kjo është problemi. Virusi shkon dhe ngulet prap aty ku gjen hapësirë, sepse ne nuk do ta lejojmë na ngulet virusin, pra nëse merremi në politikë, pra nuk ne do ta refuzojmë këtë gjë. Po na pëlqen me sa duket dhe bëhemi njësoj si ata. Të falenderoj shumë, e vlerësoj shumë këtë telefonat, sigurisht që është një mesazh i rëndësishëm, sidomos për të rinj që duhet të lëvizin në këtë vend e të bëjnë diçka. Por problemi është që të jenë vetvetja, se sigurisht inkuadrimi i tyre në politik nuk do thotë të bëhen njësoj si ata që janë më përpara, por të bëjnë diçka ndryshe dhe më të mirë. Prandaj hyjet në politik për të bërë më të mirën. Paktën kështu është formula. Po në Shqipëri hyjet në politik, të rinjt hyjnë në politik për të siguruar një vend pune kur mbarojnë shkollën. Hyn politik për të bërë deputet pa u lodhur fare, hyn politik për shumë gjëra të tjera, të cilat sigurisht janë personale e jo misionare për të shërbyer qytetarëve dhe për të bërë më të mirën për këtë vend. Vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje. Patrik, çu je? Mirëmëngjes. Mirë, çu je ti? Po, a më shkon kjo labirintia çu je? Ah, dama më zor.
Shpeshherë për lap më ngatronin në fakt kur isha në shkollë, më ngatronin se nga që isha i shkurtër dhe kështu nuk besonin që isha nga Tropoja. Po, praktikisht lapët mes o burra janë. Jo, jo, mi mirë, po unë nuk është se ngjaja shumë nga veriu e pastaj thoshin me që rria me çuna nga Vlora, më thoshin mua, "Ky që ka nga Vlora." Po, bra. Bra. Më thuaj. Po ta futen në politikë edhe për të marrë një gjikash o burri dhe. Po pra, pikesh pra, ne për këtë futen e dim që... Thash pra, të rinjë futen politikë për të fituar punë, për të bërë pasuri, për të pasur një makinë luksoze, edhe në i të dashur të bukur atje, edhe më pafshim. Ka që është politika? Edhe halli më tërë se shqiptari gjithmonë për këtë gjëra ka vojtë. Ishtë ai në atoj palatin 176, ta me të pasë shqeti se galdhe kura. Shqiptari tha akoma vret vetëm për dashuritë. Roland Trebicka. Edhe unë do thosha këtë tashi që kanë dhirë me të madhe këtë kryeministri jonë që pun ka, po shqiptari nuk punon. Edhe unë do thosha këshu, Patrik, që njerës më të fisëm dhe më të zotë nga ne shqiptarët nuk ka. Dhe më të ndeshë. Po pse nuk e tregojmë ne këtë gjë? Se kjo është problemi madhë. Po, Patrik, në një shtetë normal, demokratik, të perëndim një qafë. Po? Se unë me këtë lindje nuk dua të kemë fare asë në lojë lidhje. Zua të zua dhe në gojë bilë. E, po, ne atje shkojme e falemi, kjo është problemi. Në, vjera. Të gjithë, ti i pari, unë, e qa jemi ne me graja me fëmi, dhe këshë i marë fëmi, të do jemi para bashkisë. Unë, të unë, lorë, ti në Tiran, a i tjetër i më tropoj, e ne në kërkojët shumë më vla, po nuk në jebet asgjë. Unë, kërë e them këtë gjë, sulmohem, sepse thonë që ti po bën politikë. Por unë po them një gjë, unë paguaj 15 taksa, po e marë 15 taksa, dhe nuk marë asë i shërbim nga këto 15 taksa që bëj. Kaq, pyetja ime është shumë e thjeshtë dhe ju, për këtë po thoni, apo jo? Po, ore, ti paguon se jetë në punë, apo jo? Po. Po, në gjithë jemi në punë, që zë bëj? Dhe shërbimi njësoj e marim, a? Dhe që, po. E, marim, atë që marim. Ja, pa do më thënë, kuptimin se marim, ashtë njësoj se marim. Po, pra, edhe ti ju thua shqiptarit që është popull dëmbel, të gjithë e mbajnë fukarallëku me dhëmë, o, Patrik. Ajë sedër ka këtë popull sa nuk e nëzirë vetën në rrugë. Edhe me atë bukën fatë që ka, e mbajnë me dhëmë fukarallëku. Dhe një baba italiana, apo një nënë italiane, arroja ti që të lë fëmijët pa bukë në Italijo, Patrik. Qartë. Apo në një vënd tjetër evropian. Ora e këja ti e para dërës bashkis, kushdo qoftë. Panda e këta ti e gusejnë këto, jo së punojnë, jo së bëjnë. Okej. Okay. Ta provojnë e këtë popull, ti gjenë punë, pasaj të shkojnë, ti nuk do të punosh. Po i më vla, rri rrugë. Ju si njëri që e njifni perëndimin, po themi, apo këto vëndet që ne duham të ti bashkohemi, pra vëndet e bashkimit evropian. Ju si qytetar, po një qytetar mesatar shqiptar, se nuk po them më i varfrit, po mesatar, a mund ta përballoj standardin evropian nëse nesër hapen negociatat dhe shkojmë në bashkimin evropian i dashur? Si them, më fal? A e përballon dot një qytetar mesatar shqiptar standardin që kërkon të bëhemi pjesë e bashkimit evropian, sepse nuk do të thotë bashkim evropian vetëm duke plotësuar letra dhe të shkojnë këta me të bëjnë show nëpër kryqëndrat evropiane, se këta shkojnë nëse shkojnë. Ne shkojmë dotur. O, Patrik, më djoshi. Po. Edhe ai mesmi këtu, një gjellë bënë e zonjë e shpisë në mjëllë dhe ata gjithë ditën shqiptarë. Absolutisht. Qa, shkutonë, Mari. Ne këtë jetës kemi. Bënë gjellën e mjëllë groja, edhe vazhdojnë dita. Në drek hama të, në dak, po ka ngellu në një garush dhe edhe prapë në dak atë. Kush ka mundësi në një salatë, a që ti lëmë këto... Qatë pra, ja, për kjo pra është standarti, se ne duham shkojmë bashkimin Europian, po e gjënë shkot Eurobarometri, thot që ne duham shkojmë bashkimin Europian për të ikur më nga këtë vënda, kuptonë sa largë jemi standarteve, se kjo e bëndalimin, pra nëse ti nuk e në arsye për të shkuar në bashkimin Europian si azil kërkusa, si refugjat, do thot që i ke arritur që standarte, por nëse në shkojmë bashkimin Europian për të shkuar në Gjermani, për të shkuar në Angli, për të shkuar në atje, Angli jo më, po në këto vëndë tira, atëherë
Dhe jemi shumë larg. Përfundimisht. Ça, ça. Okej, okay, mirë, se u zgjatëm shumë, po sigurisht argumentuam disa gjëra të rëndësishme, besoj edhe ata që na ndoqën. Faleminderit shumë, e përshëndes zotrin nga Vlora dhe ne do të vazhdojmë më tej. Kemi ende minuta shumë dispozicion, mos u tremni pra nga afatet kohore që vin, kështu që do të kemi mundësi të flasim përsëri bashkë. 04-23-44-720 për ta kujtuar numrin për gjithë ju që jeni në këto momente duke lëvizur dhe jeni në radio dhe nuk e shikoni numrin e telefonit, megjithëse është pak vështirë edhe për ta lexuar. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes zoti Patrik. Mirësevjet, përshëndetje. Përshëndetje. Inshallah ky popull bëhet njëri. Po sa kena mend më bën kur, as kemi për të bën kur. Po pse? Pse e para? Shaj ramen, shaj bashen. Popo. S'kemi pse shajn. Na mos pare dalim. Jo partia, jo kyaj. Sa popli shqiptar tjetë do marrë me politikë, ne s'bën kur. U bën për mytjet atje në Vlorë. Po. Ore, gjithë popli dzinë se na për mytë gjithë ne. Nuk e kemi ashtu. Është për mytja për këto. Kuj ka atë sklavator të të Shqipërën? Ja ku kam flotën, tha Edira më Shqipërën par 3-4 vjetë. Kjo është pyetja që duhet bërë, Patrishim. Po, problemi është se, tha një zotri ma për më para, se një zonjë, nga majmëm, tha që thrisni analistet politik për të folur për kanalet, pra. Për kjo është problemi. Se su bën për mytjet në gotën verit? Flasim atë qeshtë. Se besoj se e ke arrit edhe ti. Po, po, pa tjetër. Se bën për mytjen atë. Aq fëmijë kam qenë, po e kam jetuar. Punojshin gjithë ditën bonifikimi. Nuk u fuqin parat në xhep. U pastroi që nuk pastroi gaviose, u pastroi ka më menuar atë urën e mi folit gjë që gjithë stërgator të punu aty. Tëm verën. Tëm verën, ishin gjeneraturat. Se që zbën atë asizion se ka shkuar ka bërë shpinë si për kanalit. Di me rërzenin, të në qef. Po. Ka shkuar e kanë zonë e kanë lënë me i tu bërzenin. Ka lënë me i tu bërzenin, a u përmytin. Pas ta i themi e zenit, si ka mësi që delë o rëzen. Po, po delë për se e ka zonë atje. Shkon këmë i vunë slavatorin si që ka vunë në Tiron, ku ka interes. Shkon hapa atje, rrugën nuk ka përmytje ma. Ku janë të lekë? Ato jo përmytin bastit, u përmytin njërëzit a gjuna, janë fukarasët. Po janë para tona që shkojnë prap e mbytën, se edhe vitin tjetër nëse nuk meren masa do të mbytën prap, edhe do të paguen prap lek. Jo, nuk ishojnë para tona adje se i fusin qep për veti, se u kun. Supozot, unë i thashti si... Supozot, supozot, ne sa t'jemi kjo popull që jemi t'u shu për partijën e s'bëm i kur. Shumë e drejtë. Dale në rini, përmojë një sindikat si ngërëshi. Kjo duhet bëtë popli si ngërëshi me sindikat. Jo sindikata ish sekretarët e antarëve të bërës politike. Shumë e drejtë. Beson se do e ndiqni njerëzit, ja, e zëmë se dalë unë nesë dhe marë një inisiativen me që kam këtë komunikim dhe kryoj një lëvizje sindikaliste. Besoni se do vinë, po të mos jetë parti, qytetarë, shqiptarë? Po mos jetë parti vinë, po s'jetë parti, e tjetë i nërshëm, tjetë të mëngë nga studentët, nga qunët dhe këdualë që po i... Unë kam dyshime se vazhdojnë të kërkojnë parti, njerëzit kërkojnë parti në këtë dhënë, kjo është problemi i madhë që kemi. Me gjithë atë, kjo është për të provuar, gjithë të si. Se shkova dhe i qikë gjatë, po ka një problem shumë i madhë, sepse ne nuk po dim pëse mu ba. Në shohim policë në Laprak, në shohim gjenin Laprake në Tiranë. Në myti droga, burë. Po vdesin njërzit, në dalim, shumë dalim për jashta. Paguj taksën, jemi në dakord të paguim gjithë taksat. Unë vetëm një pytje dojtë bëjë Edi Ramës. Mërë me taksa shpije, mërë me siguracion shpije si që ka bota. Një plëcu kuset ta Macedonia. Si ja ka plëcu poplit, asë gjonë kërkuj tjetër. Kjo është. Macedonia më lizi. Kjo është. Pa mërë se janë bashkimin Europian. Kjo është fair. Kjo është fair. Kjo është fair. Keni shumë të drejtë. Kjo është ndershme dhe fair. Kjo është kushtet. Me jep bukën, nuk duhet ta ngarligin, se ta ngarligin sa pëlqen as bota shefin. Normal. Me çunë për disko në për gjona. Bota ti jep lek për të jetuar. Edhe shteti duhet ta plotësoj këtë kusht patjetër. Po. Minimumi etik paktën. Po. Minimumi etik. Gjithë bukën në spitalin mos më kërkoja lek doktore, doktor qeroj atë deri spitalit, atëherë po. Hadi kërko gjithë taksat e duhura. Jam dakord, mos më vet taksat e Amerikës ti e të botës me kushtet e Somalisë. Dhe kushtet nuk kam bukë më hanë në shtëpi. Falenderoj shumë, e vlerësoj absolutisht, ky është mesazhi mbi të gjitha, pra taksat e Amerikës me kushtet e Somalisë. Ora Shqipërisë se Somalia ndoshta ka ecur përpara se ne e dimë akoma Somalin që bën luftë, po jo, pra me kushtet e Shqipërisë, taksa amerikane me kushtet e Shqipërisë. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak, mos u largoni, qëndroni me ne, është gjithmonë ora juaj, është hapësira ku secili prej jush mund të bëhet protagonist. Sigurisht ne po mundohemi të diskutojmë edhe në parim çështjet, jo vetëm domosdo çështjet teknike apo shqetësime reale të secilit. Publicitet. Qëndroni me Ora News. Kjo është Ora News.
Jemi rikthyer sërish bash, miq, jemi drejt për së drejti, ora 7 është momenti më delikat në familjet shqiptare, sepse është momenti, e kam thënë edhe përsëris vazhdimisht, momenti i anisis aksionit të ditës, fëmijët në shkollë, në kopësh, çerdhe, punë, kush është në punë, etj, etj, pra është moment rëmujem. Do të vijojmë të flasim bashkë në 04-23-44-720, numri telefonin, dispozicionin tuaj, presim telefonatën e radhës, në mëngjes. Mirëmëngjes, Patrik. Mirësevjet, përshëndetje, faleminderit. Gëzojmë shumë që kanalet e popullit i mirë kupton, i bën, zotit të ruaj të bashkëzimit. Faleminderit. Po mirë, si do merret vesh ky popull me këtë qeveri, më vëllai? Si do merret vesh ky popull me qeveri? Del një ministër. Unë kam një përgjigje për këtë, nëse doni përgjigje nga unë. Ne kemi armën në dorë, kemi votën, i kemi dhënë votën, i kërkojmë llogari për votën e dhënë. Pra, nëse flasim normalisht, megjithatë, vazhdojeni. Po, të batullaj. Po, ky popull, ku do veti qajallet? Dele dirama edhe flet, do paguen drita, do paguen tuja, deri më datën kaqe, muaj kaqe, do bëndë ndike penale, do bëndë këto. Ku do t'i gjithë ky popull këto leka, më të batullajot? Janë pa asistencë, janë pa punë, janë me borxhe, kanë banga, janë të sëmurë, më të vëllai. Ku do veta qajalli ky popull? Venë në përzyrat e bashkisë, kërkojmë punë, s'ka. Shkojmë për të bërë asistencat, nuk u japin. Qa do bëj ky popull pa asistencë? Më si puna time ka shumë. Jemi veti katër, jemi pa shtëpi, jemi pa punë, me gruat sëmurë, veti sëmurë. Vemër për të takuar kryetarin e bashkisë, në merë numrin e telefonit, asë në apret, asë në merë në telefon, asë në lajmëron, asë një gjë. Kush kryetar bashkije, ta themi, kujt bashkije? Në Korçë. Në Korçë, pa i bashkisë Korçës? Po, po të bashkëvajat. Po si zder një ministrë, një deputet, apo krye ministri të flasë njërë për prallet e popullit. Tani, kam një pyetje, në fushat, u erdhen kandidatet apo deputetet e sotëm, u erdhen, u takuan? Na erdhen, na takuan, na premtuan, ju kemi vajtur, ju kemi të në vajtën të pandë. Pas zjedhive, tani të kalojmë në planin e dytë, se këte e dija unë që do vinin edhe. Pas zjedhive, i keni parë në i herë, e dini se ndodhen të kene ardhur në i herë në zonën tuaj, në lagjën tuaj, se nuk po them do mos do në shpinë tuaj, po në lagjën tuaj, a kene ardhur në i herë deputetet që në ardhur? Kur vetëm që koha e zgjedhjeve fursata, jo do t'ju japim punë. Pse i besojmë ne atyre, pse i besojmë? U bë, ne nuk është hera e parë që e provojmë të në kurizë. I votojmë dhe vinë Ne kemi fajnë vetë të batullajot. Pa edhe ky shtetë mirë të na i bëjnë ne, se ne po durojmë më shumë. Po durojmë më shumë. Edhe ka të drejtë populli, ku do veri një, unë kam dy djemë, i kam pa punë në të batullajot. Do detyroj, do marin, do bëjnë rrugët të këqia. Vje vëmija më kërkom bukën në shti, s'kemi më. Qaj më më gjithë ditën më të batullajot. Po ku do vej këtë vëmi më, delikën, do mere to me drogë, o me vjedje, o me buda lalaqe dhe të batullajot. Sigurisht, mund tjetë edhe kjo një skem, pra ti lëmë sa më shumë të rinjtë në varfëri dhe të pa punë që të kenë një rrugë. Ska rrugë tjetër. Do dalin, do bëjnë një gjë, do bëjnë, do të në mëse bërshin fëmi, do të bëjnë prindi. Zgjidhja, kjo është, të bjerë prindi në burk, apo të bjerë fëmija në burk, se s'ka bukë, do vejtë të vjetë për të ngrenë, më të batëllajet. Shumë e drejtë. Do vejtë të vjetë, mëse ka nënë të sëmur, baban të sëmur. Ku do t'i gjej? Ku do t'i gjej? Më thuaj ti. E detyroj pasaj, fëmija në burk, buri në burk. Edhe do dalë grua, do përfondoj, shkatrojt familja më. Po do shkatrojt familja më të batë vlajot. Si do bëj këj popull këshu me këti qeveri më të batë. Se parë të në kone Sali Berishës, ishte në qikë më mirë se dit një shiz një benje nuk të kërkon një logarira. Mirë. Unë të falenderoj shumë, absolutisht regullat duhen, por duke pasur pasysh edhe njërë si shtamë. Pra, jo me regullat e Amerikës e me kushtet e Shqipërisë, por të jemi të përmisojmë njërë kushtet, pas taj të vendosim regullat edhe më të forta. Pa dyshim që po, taksa, çdo gjë duhet paguar në këtë vend. Por, sigurisht duke ofruar alternativën më të mirë të jetesës në këtë vend, sigurin, pagesën, gjitha me radhë. Tha një gjë zotëria të rinjtë. Mbeten pa punë, mbeten rrugëve dhe çfarë do të bëjnë?
sepse e shohin atë shokun e tyre, thonë, shiko, ky paska e makinë luksoze, ka bërë lekë të dynjas ky. Kështu thonë, se kështu ne këtë quajm të mirë në lagjin tonë, në rrethin tonë të ngushtë dhe familjar. As djali filanit ka bërë namin, ka bler makinë, ka shkuar në emigracion, ka shit drogë, ka bërë këtë, ka bërë atë. Dhe çfarë ndodh? Unë si i ri, e dëgjoj them, më plas shpirti dhe them, bëjmë edhe unë si ai dhe shkoj e hyj në jetës rrugë. Pra kjo është ajo që duhet parandalojmë, duhet frenojmë. Dhe kjo bëhet duke i siguruar punë të rinjve, duke i krijuar kushte familjes, duke se këta janë kategoria që kanë prindrit 50 deri në 65 vjeç. Dhe ne këta i kemi larguar nga sistemi, nuk i qasim në asnjë vend, as punë shteti, as punë private, as ku si japim pension as i gjë. Dhe çfarë do të bëj ai? Pra, do të mendoj edhe për familjen, po edhe për atë makinën e bukur, luksoz atje se babai ne ka pa punë, mama ne ka pa punë. Pra, dhe hyn në rrugën e gabuar. Dhe duhet, pra, punsojmë familjarët, prindrit, punsojmë edhe trinj, se duhet ndërthur këto mes tyre. Ecim më tepër presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. O, Nadja mirë, qoftë, Patrik. Nadja mirë, mirë se ardhë. Po, si të kam i e si je. Mirë, faleminderit, ju si jeni. A ti të rritë i madhe i zatja, abil. Se, me det ku si ka Shqipëria edhe vetë si ti. Oj, ka dhe më të mirë sa unë, puna është se nuk i lam të dalin si përfaqin e, kjo është problemi. Ti je gazetari, sëtë përsetë me që kam pa unë gjitha emisionit në televizorit e tëra, i vetëmi gazetar në Republikë që tjetë përgjitje ankesën mënosh për me zgjilë. Jo, se një si zekatën se të që nuk ishtë... Mimi, mos t'i im, lere, e lëmë, se kolegët të kolegë, të lutëm. Këto, jera të hi në Europë, ti për mena të tritë. Po. Në gjera, në jera shqiptarë, në posë morë me njërë tjetin, në përgojë, në nuk vajmë hajë. E drejtështë. Këto, duhet me ka një rini student që ka dalë direkt për bankave shkodë që ka studua për magistratur, për ligjet, për kodin penal, për kushtetutën, për gjitha, për prokurorin, për gjykatën, të dalin të hjekun këtë pjasë politike që ishin 91-shin e ne komplet. Jam plëcisht dakord, po, ky studenti... Jam të korruptum. Me dhe gjovajnë. Po, ky studenti du t'jet edhe me dëshirën e mirë për ta bërë këtë vend dhe me dëshirën e mirë për të mos u bërë njësoj si ata që ne po i shajmë apo jo po i kundërshtojmë. Po parti aty puna me menon për popullin. Jo me menon për partin. Ne le partin ti. Ne vazhdojmë mendojmë për partin një herë, pastaj për popullin. Se ton kanë hi, më fal për shprehje, kanë hi për bëllën e vet, me mbrojt biznesin e vet, me mbrojt njerëzit e vet, korrupsionin, vjedhjet tana, këta nuk diskutojnë. Ta marrin rinia ndonjë shoqje, ti je student që ke perspektivën që ke shumë horizont për politikë, që e kapë nga gjitha onë. Pa, ma, këta, Patrik, të aprifë zotë i morë. Faleminderit shumë, të aprifë të dhe ty. Të bashkë zotë i shnetë e jetë ty e dhe familjes tane. Shumë faleminderit, gjithë dhe ju, absolutisht. E faleminderit shumë zotërin nga Shkodra. Në fakt është, kjo është çështja e elitave, pra, sigurisht ne na duan ca njerëz që e duan këtë vend. Absolutisht. Jo njerëz që bëjnë vetëm kalkulimet e interesit partisë apo të vetat. Ne na duan njerëz që kur të jenë atje në krye apo kur të jenë politikse, jo domosdo në krye, të bëjnë atë që duhet më e mira për këtë vend. Pse normalisht po bëre më të mirën për këtë vend, vjen edhe më e mira për ty. Kjo është ajo që duhet të jetë si mesazh për të gjithë. Se nëse përmirësohet jeta e këtij valli, nëse standardet tona janë europiane dhe standardet e politikanit, standardet bëhen europiane dhe një politikan europian i ka ca standarde, edhe një ministër europian i ka ca standarde. Ne duam të kemi ca standarde pa pasur akoma bazën mbi të cilën shkelim. Pra ne duam atë kostumin e bukur, makinën e bukur, shtëpinë e bukur, por pa bërë asgjë. Ky është problemi i madh. Ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje zonjë. Përshëndetje, urime. Faleminderit. Dëgjoj këtu që qajnë të gjithë. Edhe juve i përkrani, unë dakord jam që të qajnë, po ky popull ishte që i shkatroj të gjithë. Dolis i lirë me ta maloku i jugut dhe maloku tuaj me që jetë ropojan i veriut. Dhe i shkatroj i qoj në zero të gjithë. Të gjitha, me industri, me ushtri, me firma piramidale, ku vajtën lekët e gjithë këtyre ndërtimeve, industrisë, ku vajtën lekët? Kush i mori lekët? Dali, kush mori lekët në
timave piramidale, ku i qoj? Po. Pasaj, e dyta, gjithë kanalizimet kanë qenë shumë të rregullta në kone diktaturës që thoni ju. Edhe anës kanaleve, anës rrugës ka patur pem, plepa, që mbash dhe kulimi dhe kanale. Pse i shkatruan? Dhe drenazhime, dhe kulime, dhe të gjitha. Pse i shkatruan këj popull për 23 vjetë? Nuk bëhet kanali tani kulimi i tokës për 5 vjetë. Nuk e bëndot, se atere e bënde me vulletaraj, me aksione. Kurse tashi të vjen njëri në aksion, tashi edhe plerat i lët e dera që ti shikoj komshia. Edhe plerat i jetë nga balkoni tani. Nuk bëhet me. Edhe këj vënd s'ka për të bërë me. Okay. Këtë mbaj mënd. Edhe planifikimi, zbritën nga jugu dhe nga veriju, si ke zbritu ti, pa planifikim ke zbritur aty. Jo, unë kam bërë planin tani, ti mund ta mendosh si duash, po. Jo, planifikim ke bërë, bësh me planifikim, kaq mban kjo Tiranë. Kaq mban, po zbritën të gjithë, malokët e jugut dhe të veriut edhe e zaptuan Tiranën. Nuk ka malok, nuk ka malok, duhet hequr ky termin malok, nuk ka as jug as në veri malok, ka njerëz. Ja, ja, jemi njerëz barabartë zoj, të lutem. Malok u thoshin. Jo, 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 jo. Malok, malok i thon të gjithëve. Mirë, a jemi të barabartë, pse ti nuk je më i mirë se sa një tjetër që ka ardhur nga më? Po jo. Asun se më i mirë se sa dikush tjetër. Po zbritën me planifikim dhe prindritemi nga fshati. Të gjithë prindrit e të gjithë qytetarëve nga fshati ka zbritur. Po zbritnim, i zbritni me planifikim, shkoni në shkollë të mesme, i çonte në shkollë të lartë, në përkonvikte i mësonte i qytetrimin. Po jo kështu, lërë bukur me gjithë edhe zbrit në krye qytet. Se shko, tani këtu kalojmë në ofendime, se nuk është kjo që duhet të përcjellim si mesazh zonjë. Po jam punë ku do punaj? La tokën atje të fshatit. Mirë, dakord, kjo jam dakord pra për punën, dakord. Mori dhe tokën e tjetrin e 7500 e nishin, e mori, se më ka marru lind mua dhe ku vjen puna një kokrullit, jepaj. Nuk vaj sta mera i që ka zaptuar okay. Ullit e gjyshitim. Mirë, se kjo është një debat që në fakt nuk duhet bërë, është një histori që nuk duhet të e, se jemi të barabart, zojnë, të duhet kuptojmë, nga jugun veri jemi të barabart. Nuk lutem shumë, po zvajti prona, të gizotis, ka për të bërë këtë vënd. Kjo së diskutohet, absolutisht, për është që ligji kjo. Të falenderoj... O, Patrik, që në 90-ën u bë, më falë me prapanit gjëdoj gjë në Shqipëri. Me shkatërim, ta qëjmë në zero. Këtë sta më hojnë do, po vetëm pjesht... Se qëjmë në zero, edhe u lërin, a i që u lërin më shumë, a i ka shkatëruar atje. Dakor, të gjithë, jo vetëm një, të gjithë kanë shkatëruar, mos i ndaj në parcela se... 20 vjetë më oqë në puna, vajta në emigracion atje. Dakor. Okay. Edhe të gjithë intelektualët prej fera në emigracion, punuan atje dhe punojnë. Okay. Edhe punojnë, edhe tani prashisin ullint, intelektual, kurse këtu duan punë a shteti në Shqipëri. Ok. Falemderit, shumë falemderit, uroj ditë të mbarë, sigurisht vetëm agjeja që nuk pranoj do të është ti klasifikojmë njerëzit. Klasifikimi njerëzve nuk është për kohën që jetojmë. Sot jemi të barabartë të gjithë. Dhe nuk mund të klasifikojmë as jug, as veri, as qendër, as lindje, as perëndim. Ju lutem shumë. Do të thënë, jo vetëm se kam me zonjën, se zonja u mundua të përgjithsonte. Por kategorizimi në një shoqëri demokratike e bën vetëm një gjë, aftësia e gjithë secilit. Ne secili kush është i aftë ecën përpara. Ah, për gabimet që janë bërë që nga 90-a deri më sot, padyshim që janë bërë gabime të mëdha, gabime të cilat sigurisht sot i na kushtojnë gjithëve ne. E cimë të e presim tjetë e telefonat, alo mëngjes. Mirë mëngjes, zoti Patrik. Mirë se erdhët, përshëndetje. Ju përshëndes. Faleminderit. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Kam një problem, kam një halë për këtë po ju them. Po. Jam një i pushuar nga puna që në vitin në 4 prill të 2014. Po. Ku, në qëfar vëndi? Në Korçë nga Pyorja. Po. Ke parashysh. Në pusuan që me 21 shkurt, në që në pusuan, po uri në edhan 4 pril që morën vendimin. Po. Dhe hapëm gjithë, po që problem dhe situan pjesërish gjithë. Po, pjesërish do të thotë, qëfar përcakton të vendimi? E situan gjithë për rajë vitë e sa
Kisha, unë kisha dhurë dhe 10 punë, jam në ndërmarin t'i orë. Pra, për të marë, sa paga morët? Jo këthim në punë, por u shpërbyet me paga. Për të marë 32 paga. 32 paga. Po, për ta pasaj në e hodhë në apel. Po? Adjukat në administrative të apelit. Dhe atje, pas 2 vjetës, preseria situam. Po, ka një vit dhe zbërgjyti në apel, dhe akoma nuk të kërë këtë marën para. Pra, edhe apeli ka dhënë vendimin, është mbyllur edhe çështja në apel. Tani duhet të ishte zbatuar vendimi. Pse nuk zbatohet? Sa kohë ka që nuk zbatohet vendimi? Pikërisht për këtë se unë vrasmendje që ne nëse spaguajm dritat ose ujin dhe ka dona fati fillojmë të paguajmë me kamat. Dorsa këtë asnjë son njeriu përmend ti se po bëm 4 vjet pa punë, që na hodhën në rrugë. Në një kohë që ne na zonsuan me njerëz me njerëz që ruanin rritë, ruanin dopte me njerëz ignorantë që para si flukti. Po. Përshuar që në 21 shkurt dhe vendimi na e dhan në 4 prill. Përmarimi pse nuk e ekzekuton vendimin? Ju paga duhet i merrni nga institucioni shtetërore që është drejtoria pyjeve, apo jo? Po nga ajo duhet t'i marrim. Po, po edhe unë tash për këtë. Çfarë thot drejtoria pyjeve që nuk ka fond? Çfarë nuk ka? Nuk na është hiç as na sa japin as një farë sqarimi. Okej. Okay. Se kë kam përshtypjen se ky do të jetë problem për gjithë sepse ka qenë në atë kohë lëvizja on block e punonjësve të pyjeve pa në gjitha zonat e vendit, në mos gabojnë kohësh ka pasur edhe protesta në atë kohë për pushimet nga puna. Okej, okay, atëherë do t'i drejtohemi drejtorisë së pyjeve dhe ministrisë së mjedisit se çfarë do të ndodhë pra me të gjithë ata që tashmë janë me i vendim gjykate në dorë për të marrë X paga, dikush 32, dikush 10, dikush 15, s'ka rëndësi, por pagat që ju detyrohet shteti për t'ju dhënë dhe këtë ju ka detyrim shteti. E falenderoj shumë zotrin nga Korça, e përshëndes dhe ju uroj mbarë dhe absolutisht apeli është për drejtorinë e pyjeve që të trajtoj pra atë që ka si detyrim ndaj ish punonjësve të vet, pra dhënjën e pagave që u ka dhënë gjykata. Përmbarimi në këtë rast duhet të ngri llogarit bankare të drejtorisë pyjeve dhe të likuidojë njerëzit. Kështu që janë zgjidhe, por problemi është se nëse mbeten të mbyllura llogaritë dhe shkojnë në destinacion tjetër, mbeten punojësit aktual pa paga, është një histori shumë e ndërlikuar kjo historia që ne vazhdojmë të paguajmë nga 2-3 njerëz për një vend pune. Dhe kjo është kosto e lëvizjeve politike në institucionet administrative, pra, qofshin këto shtetërore, qofshin administrat publike. Hiq ca vërca, shko fito gjukatën aji atje, në gjyqin atje, dhe me drejten edhe të pagesës, po dhe nështë atë të këthimit në punë. Dhe ne vazhdojmë paguajmë atë që kanë futur në punë dhe atë që kanë hequr nga puna. Pra, sepse i paguajmë me taksa tona, nuk i paguajmë aji drejtori atje që ka marrë vendimin nga xhepi vetë. Nuk i paguajmë, aji drejtori, ku shë di ku është tani, duke shijuar paratë që ka bërë nga pyjet, a ku di unë me radhë, nga tjera shërbime, ku di gjonë. Hecë më të e presim tjetë e telefonat, alo mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë se erdhët, përshëndetje, falemderit. Shëndetet mirë atë kini. Gjithashtu. Para një dy muaj që kam marrë telefon. Po? Unë kam punuar me sondat e shpimit. Në gjeologji? Po. Edhe bilem, edhe Patriku më ka thënë që edhe babai tim ka punuar një parkoj, po nuk e di sa vite me gjithë. Patrik, bashkë po pshasë? Po, bashkë. Edhe erdi më beti që unë yra në moshën 65 se këtë vitë, plosoj 65 vjetë. Po këtë punën tonë, kjo qeveri nuk e caktoj, nuk ashu. Se... Fakt është e pa klasifikuar, që ata quaj, minjerë, nuk e dim se që ata quaj. Jo, dijen ato se minjera e kishte për shumë 55, si që ashu, ose... Jo, sot po flasim se në atë kohë ishte e qartë... Në regull, në atë kohë, po unë si vite punë e i kam, si eshtë këtu. Po. Më kuptonë, edhe nuk e di, ja, erdi viti të ashi, i 65, do me thene, 10 vjeqarë, u shdu ku be, hajde, se këshu dole në ligje, shu regullat. Edhe nuk e di, ndo një pyet, ndo një ashu, për shumë ne, unë që kam që me sonde shpime, dhe se vitet gati këtu i kam, nuk kam vite pune, se këto për të tjera ti kishim, si që u skatruan, u bëndërmaj, o jo, u skatruan, po u... Privatizuan edhe... Hoq gjeologjia, nuk funksionon më si institucion së nërë. Nuk funksionon, po e minjera, po se dhe kam punuar 2 vjetë në tokë, kam qenë në pakë. E di kush është ironia gjithë kësa historie, sepse minjera të sot, që ofshin të dhe private, vazhdojnë të shfrydzojnë ato që keni zbuluar ju për 20 vjeta, sa punë keni. Po, unë është duhet e besi qytetar, jam shqiptar, bre, unë këtu e kam punën. Po, e kuptoj. Ka si 20 vjeta që punë, unë qarë nesër, kur më thotë më merë,
100.000 lek apo shturbre, unë s'kam qenë se sa xhi apo pontor apo nga që maleve. Pra, edhe jeni kategoria e njerëzve që okay, bre, kategoria e industrisë rende. Unë kam pasur një bazë roke 206. Jo, mos ma bëj me Duart, lutem. Jo, jo, nuk e kisha me ju, e kam fjalën tek funksionimi këtyre 27 viteve. Po këtu duhet këputa një laf në shtet, në qeveri, atje në ministrinë. E Mirqenje, së punës tonë. Mirqenje në kanë hequr, nuk kemi më Mirqenje, po Ministria e Industrisë. Jo, jo, e kisha, shikon, më kupton se duke të kur ti them ty, nuk ti them ty, unë të i them që të ketë një zë ku të dëgjohen. Dhe, pa dyshim që të gjitha ndërmarjet që u shkrin, dhe nuk patim, se ju si geolog, qa punë mund të bënit nga 90-a deri më sot? Nga 90-a deri më sot. Pra, nëse s'ka geologji, çfarë punë do bëje ti? Nuk ke punë. Po, ti lutem, unë kam punuar në punë të zezë. Po, pra, po. Sa naçi, më kupton tash, nuk e kam. Por për të jetuar, për të mbijetuar. Unë po të them si vite pune kaq. E pra. Edhe ti kështu. Po minatorit këtë logjik doja të ngrenja. Pra, fakti që njerëzit që në 90-ën ju fshi vendi punës, ju zhduk, sepse gjeologjia u zhduk, u shkri, u hoq, maj mënd si sot, kur i sodhen në oborin e shpistimet gjithë materialet e nërmarjes gjeologjike dhe thanë që nuk ka më nërmarje gjeologjike dhe u zhduk nga qarkullimi si nërmarje. Dhe çfarë bën gjithë ta punëtor, nuk kishin zanat tjetër, sepse gjeolog nuk mund të bësh një punë tjetër. Më shpun thjeshtër, se gjeolog është tjetër, më kuptot. Po, jo, jo, pra gjeolog, punëtor pra shpimi, në shëncika. Ore, këtë duhet ta mësoj në këta kuadrot e rinjë dhe bilem, nuk e kam në pozicion se jeta tonë është me orpune të si. Se i kemi të rëmbikurize dhe kemi shtemi. Po vjen kesh, absolutisht, keni shumë të drejtë dhe duhet të kërkojmë institucionet të rëhyjnë të zidin këtë ngësh të poshtë të këmatë. Një fjallë atyre ku janë, nuk e di, unë nuk po ta imponoj ty në po të tërkoj ty ditë s'ka, por ore, unë me respekt edhe të falan që se këtë baban të falan shumë në kolektive për një jetë e ti, thua shka që. Falemderit shumë, adër. Se në këtë në ta zërë si kur t'ishim kofi ose në majtë malit. E, shumë e drejtë, pra, në fund fundit, ajo që po thotë zotëria dhe që ne po e diskutojmë tu së bashku, unë e falemderit shumë për të levanë, fund fundit, kjo zotëria që ka punuar për të identifikuar bashk me shumë të tjerë, gjithë të pasuri që sot po e shfrytëzon shteti, privati, ai me të zezë, ai me të barë, shënë si ka, është kontribut i punës e këtyre njerëzve, dhe këta sot janë përballë dilemës madhe, sepse nga 90-a deri sot nuk kanë pasur punë për ta. Edhe i matë nuk punoj dot më. Edhe zotëria nuk punoj dot më, se s'kishte më punë, se s'kishte detyrë tjetër që t'u jepi, s'kishte profesioni tyre ku ishte. Atëherë, çfarë ka ndodhur? Këta njerëz mbetën 27 vite pa vite pune, pra pa pension. Dalin me atë vite që kanë pasur para 90-s. Po këta që janë sot gjallë, janë njerëz të cilët s'kan pasur punë, por kanë pasur pak vite pune. Pra, kjo është pyetja që shton zotëria. Çfarë pensioni do të marrai tani 65 vjeç? Do të marrë një pension, pa i thaj, diku të 100.000 lekëshi, edhe pse i logaritet me koeficient lartë, si pension. Pra, 100.000 lekë merë. Pra, kjo është logika. A jetohet me 100.000 lekë, pyetja do të bërë atyre institucioneve që kanë bërë ligjet. Ecim më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Mëngjes, qofsh. Jam i invalid nga Lusha, nga gazista Lushës. Po? Me jetë me oksigen, të gjenë e shumë tjeshe për në madhës. E familjen jam vetë i ka të të lështi me që dhe 54.000 lekë si të marrë dhe parë një jodë, 54.000 lekë marrë. Po me dhe jashtë që janë 15.000 lekë, që si jem në gjendje të kje, se për po të mundë si të marrë dhe jere, më dhe moni, e hajde verifikoj mani këtë të lekë shumë, që jem në gjendje për zërë për se verifikoj, për nashkuat bashkje, në gjithë kohë së mundë kam gjithë rrugë zidhe për këtë punë, statin e lekëve, për 54.000 lekë të nështë takojnë, për që janë jam invalid i plot. Po pra, po, kjo nuk më lidhet, se sigurisht duhet me drejtë thonë ju që të vini ta verifikoni në vënd, nuk më lidhet pra 54.000 lekëshi me invaliditet plot, ose nëse nuk i plotëson kushtet, ose se merë fare, ose e merë ta mamë, unë nuk e di pëse mos... Po të atë të për njëri. Po të këtë të se më në gjande për së të takë, ta verifikoj atë mund, gënë një ashtë të mund edhe grunë në kom me të në qenë lartë e me zamër, jetër ka 2.000 një kom, edhe ata mund me rëri kom zirë në shkollë, që si së kom, një i si mund të më përrat me këtë mund, vetëm të ju,
Okej, të lutem, qëndroni në linjë, kemi kontaktuajnë, zgjysht ta mundohemi ta adresojmë. Por pyetja që kam unë, në fakt në këtë rast, nuk është problemi tek probleme teknike, po një pyetje shumë të thjeshtë që mbase do t'ia drejtojmë institucioneve. Pse pra klasifikohet invalid i plot dhe merr 54.000 lekë të vjetra? Është një pyetje që duhet të sqarohet, pra zotërisë nuk ja kanë sqaruar dhe këtë pyetje ka ai. Nëse ka probleme me sigurimet, aq vite sigurime ka, tjerë tjerë, mund të shpjegohet zotërisë. Dhe ti thuhet, ore, kaq takon sepse 1 2 3 4 5 6 7. Se tani edhe mos i sqarojmë njerëzit, pra krijohet gjithë ky problem dhe drejtohen dhe na marrin në telefon dhe thonë na ndihmoni. Po çfarë ti ndihmojmë ne kur nuk ja sqaron institucioni shtetit? Dhe sigurisht jam kundër këtyre reklamimeve të situatave vështira, se ja i ndihmuam një herë, ja i ndihmuam një muaj, dy muaj, tre muaj. Puna është të zgjidhë gjendën zgjidhje të përhershme dhe këto i bëjnë institucionet, i bën shteti. Do të vijojmë sigurisht të flasim së bashku, kemi ende shumë minuta të tjera në dispozicion, tani do të shkojmë në një shkputje të vogël publicitare, pra dhe pastaj do të kemi mundësinë të flasim përsëri bashkë nëpërmjet komunikimit ton gjithmonë në Ora News, Channel One dhe Radio Ora. Shkojmë publicitet, kthehemi pas pak. Qëndroni me Ora News. Kjo është Ora News. Kthyer sërish së bashku, miq, ora 7:30 minuta, kemi rreth 20 minuta në dispozicion për të biseduar së bashku në 04-23-44-720, edhe njëherë për të gjithë ju që po na ndiqni nëpërmjet valve të Radio Ora News, 04-23-44-720. Kujdes, mos foni duke i dhënë makinës, rrezikoni gjobë, por mbi të gjitha rrezikoni jetën tuaj. Presim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Povelça, Povelça, Fieri. Përshëndetje, Povelça. Të thash para një jave që sultani i ndërmenazit, i njësis administrative ndërmenaz, në tha do vitë të shkull pëmës. Po? Edhe nuk e besove ti. Po, sepse mu duke çuditshme kjo gjë. Edhe nuk e besove, më theshe pa mundur, dhe bie sultani dërgoj njësisin edhe ka shkullur 20 rajulli. Atëherë. Ne dhe do t'i shohim me foto tani me që po flasim bashkë. Faleminderit që morët, unë po prisja ti publikoni në fakt. Sigurisht duhet pak probleme. Okej, okay, ndërkohë ma shpjegoni pak çfarë ndodhi, se i kemi këtu fotot. Pra, pemët që binin në hije, që lëshonin hije në tokën e shtetit, po, u shkullen, shkurt muhabeti. Ja shkullur dije, mas dite 20 rrenj ullin. Atëherë, unë kam këtu fotot që më ka dërguar zotëria. Po. Në Facebook. Nuk e di se sa mund të lexohen, por gjithsesi janë treguesi i asaj se çfarë ka ndodhur. Janë pra nuk që ka dhënë as në një tok ku diun e madhe. Po shoh pemë këtu të rrëzuara, pra. Po, ma ndërkohë vazhdoni, ma shpjegoni ju se çfarë ka ndodhur. Po, 20 rajullinje përveç të tjerave të se para një jave prishin rrethimin që unë e ka bler rrethimin e oficinit. Qartë. Po, dakord, po, justifikimi, pra që ka përdorë zotëria, administratori, qëfar është aji, thoshte sepse pemët janë mbjellur në tokën tuaj, s'ka problem, pra pemët janë rregull. Po, tokën time. Po, por pretendimi e ti është se hija bie në tokën e shtetit, apo ja? Nuk e di, masa ajo hija eshe që kështu, po vetëm ai duhet këtë, se ca i në mes të fshatit ka thurur dy lymë, ka bërë shpit pa lejnë e ka thurur dy lymë. Mirë, dakord, po qëndrojmë të justifikimi me cilin, pra, në erdhën dje dhe të thanë, do të shkullim pemet sepse, pse, 1, 2, 3. Po, që kemi urdhur, bile, kishe nga ta, se ata qenë një grup i madhë, që dhe lotë të sy lëshonin. Nuk e di. Edhe lotë sy lëshonin. Po të dhanë, a bëni proces verbal, se nuk mund vinë të shkullin është? Jo. Masi gjë. Nuk bëni proces verbal, ua kam shkuar me forë. Nuk bëni proces verbal. Qartë. Oke. Okay. Mirë, do të kontaktojmë përsëri bashkë, pa dushim që kjo është një problem që duhet të marë në konsiderat,
dhe që duhet të adresuar sa më shpejt jetë mundur, sepse zotëris i kanë hequr ullind. Ullind duhen vite, madje kemi raste kur duhen shekuj që ti rrisim me të kujdesim për tonë, e shkojmë i shkurim sepse lëshojnë hijen tokën e pretenduar qytetit apo qënë si ka. Po në Povelç, nuk po flasim për në një zonë pra që janë në autostrada apo dëmtojnë rrugën e autostradës. Por mund të thuhet zotëris, shko, a ka mundësi që ta spostosha, ku diun gjejmë në zgjidhje, po shkosh ti shkulesh thjesht se kanë paktin si çdo zotëria, ne do t'i verifikojmë gjitha këto gjëra. Un jam i prirur ta besoj atë që thot zotëria. Ecim më tej, presim tjetër tjetër problem, sigurisht do të ngrejmë të tjera shqetësime që vinë nga ju. Sigurisht edhe kolegu jon në Fier, Xhamil Beari, thotë se kjo është çështje në proces gjysor, dhe me siguri ka pasur edhe një kontakt nga drejtuesit e administratës. Megjithatë, unë e ftoj kolegun Xhamil Beari që ta ndjek si rast e ta adresoj si problem. Megjithëse e ka trajtuar në web faqen e tij. Faleminderit shumë, ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Në mëngjesit, Patri. Mirëserët, përshëndetje. Unë jam ajo gruja Kalas Dodës, po. Si pa ta marë para një muaj. Po? Ka bo problemet me motrën për një politike parës të babës, pa po. Kalanu. Po. A jo më ka fa nu, se unë nuk kanë gjekë, unë kanë një fa dokumenta, kam shku jam marë vesh me ta, a jo më genjenë. Tani, masi telefon... Se si t'ja bëjt që ta shume, unë nuk e di. Të lutëm, zoj. Për kuret, ato i ka ajo kreta. Ajo për 10 ton, e ka për 10 ajo. Ader, nëse ju i keni dhënë prokur, zonjës, ju lindë dhe drejta, dhe nëse ajo i ka marë parat dhe nuk ju jep, kjo provohet fare thjesht. Ju duhet të padisni, unë thash herën e shkuar që të shpresonim dhe të apelonim në zgjidhjen mes motrave të problemit dhe mos shkoj puna në proces gjyqësor. Sepse nëse ju keni dhënë një prokur, dhe keni dhënë të drejtën asaj të veprojë mbi të gjitha procedurat legale për marrjen e parave, sigurisht edhe ajo është detyruar të qëndrojë prokurës dhe për këtë mund ta denonconi sepse faktohet. Pra nëse ju keni një prokur që i keni thënë asaj të marr lekët, faktohet që ajo ka marr lekët në bankë, sepse në bankë ajo nuk i ka marr dorazi lekët, i ka marr në bankë, apo jo? Në bankë ajo. Atëherë nëse pas telefonatës që bot ju këtu, pati në reagim nga motra, pati në reflektim. Atëherë, nëse ju jeni e bindur, zonjë, nëse ju jeni e bindur që ju ju gënjen dhe parat i ka marrë dhe nuk ja u jep, atëherë drejtojni prokuris, gjukatës që të nërhyjë në këtë rast e ta zhjith konfliktin. Përderi sa keni, ju i keni kopjet prokurës, apo jo? Po, i kena, ja kam kumë, ja kam kërkoni, dokumentat. Du t'i kërkoni bankës, pastaj, të verifikoj, nëse ka dhënë para, ka të requr para në emrin tuaj, sipas prokurës, zonja, apo jo, dhe me këto dokumenta drejtohen në gjykatës. Është vetëm një rrugë zgjidhje nëse nuk e zgjidhni me mirë kuptim, nëse nuk keni një mirë kuptim, pra, siç janë... Jo, mu gënjen, që sa me gënjen, së ashtu ajo me mu. Unë kam shku atje të tokuja, ka thona jo, si ka zgjidhën më të jo, të erin e si dani, dhe që asë të tisa të takoj të fërsetësa. Qa. Këta e kuptoj, pra, duke qenë se ju thoni që motra ju gënjen, atër drejtojni gjukatës dhe prokurisë që ta denonconi, se kjo quhet, pra nëse ju keni provën, prokurën dhe vërtetimin e bankës që ajo ka të requr parat, atëherë sigurisht që duhet ta denonconi dhe kjo quhet vjedhje në kodin penal dhe do të durohet zonjat ju kthej dëmin dhe ndëshkohet për veprimin e kryer. Kështu që sigurisht edhe një herë, megjithatë, unë për të qenë pra gjithmonë në kufit e njerëzillëkut, pra sepse varfëria, nevoja për para e ka prishur këtë pjesë të njerëzisë e shoqërisë. Por, sigurisht edhe një herë, ju lutem shumë, zgjidhni me mirë kuptim, që të mos shkoni se është nuk është normale që dy motra shkojnë në proces gjyqësor për paratë si trashëgimtare të përndjekur politika apo të pronave apo me radhë kështu, si shkojnë historitë në Shqipëri. Megjithatë, sigurisht këto janë shumë delikate si çështje dhe ndonjëherë ne nuk mund të të ndërhyjmë shumë, ëh, sepse fundi a fundit gabimet i kanë bërë vetëm njëra tjetrën. Për arsye të mos mundësis për të vepruar e tjerë, ja ka besuar motrës, po besimit tepërt. Por ka një dokument, ka një prokur, ka një dokument ligjor që e ndihmon zonjën në këtë rast ta zgjidhë problemin. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirëserët, zonjë, përshëndetje. Duhet të flas për një problem që kam për një të afërmin tim. Po, pa tjetër.
është invalid për shumë kohë dhe tani ka dalë në si pension dhe invalidi për rreshëm. Po e këtë pasë në televizori shqiptar, në qofë se bëjmë dokumentat, duhet të bëjmë për shumë një e në vitë për të marrë këto. Po e ke e këtë bëjmë, do më të në pagon 10 milet një 2 milet që e ke këshu nga taksa që është 1 milet që gjithë vitit, po kupton? Po. Por ama, është një diçka, tani që ka dalë si i për rreshëm, po për sëri, ja kërkoj nga shumë, dhe disa kjo njëri një ka, do më të në atë librejnë e ka të përreshëm, që është nevoja që të bëjmë për sëri dokumentat e nga e para, dhe këtu më duket një vjedhje e hapur që bëjmë nda invalidit, po, për mendimin tim. Sepse, do më nësa herë del, a i paguar, i mbajnë lek, pra, kjo është arsyeja. Dhe pavarësisht se ka marrë statusin si invalidi përheshëm, pra i grupit parë për është besoj, apo jo? Grupë po, po, i parë. Pra, kjo është një pyetje e drejtë, në fakt, sepse është bërë disa herë dhe ka qënë që, pra më para që nuk kishe, për kur i kaloje në invaliditet përhershëm, nuk kishe më, nuk lipse më nevoja, sepse presupozohet... Keni brezën, në tregjë, do më të lëbën ato. Kjo, pagon një brezën në shatë, lek pagon një adiket që i ka të ase që ka, del 10 një lek, kurse taksa e dyri, këtu në këtë mes një 2 lek, që mirë, këta që janë në proces, do më të të. Po kjo që ka dali përhershëm, që mund të dhej. E drejtë, shumë e drejtë. Okej, mirë, kjo është pyetja e drejtë që duhet ta komunikojmë me Institutin e Sigurimit Shoqërore, pra pse duhet, pse lipset, edhe këtë po ja themi edhe Ministres së Shëndetësisë, që tashmë është duke u angazhuar me këtë çështje të kempit, pra të rishikohet edhe një herë kjo pjesë, se nëse një njeri del në kemp, falenderoj shumë zonjën për telefonatën, dhe sigurisht invaliditeti plot, sepse nuk i ka dy këmbët, ai nuk do t'i rriten këmbët, nuk do t'i dalin këmbë të reja. Pra, kjo supozohet që ai është invalid i përhershëm. Dhe nuk ka arsye të dalë për herë të vlerësohet në komision, se jo për këtë pjesë, por për të gjitha ato që duhet paguaj, pra paguaj taksa, paguaj këtej, paguaj andej, dhe këto janë shqetësime që sigurisht i prekin invalidet. Por mbi të gjitha është shkencore, besoj, përderisa ai konsideron invalid përhershëm, po thotë që ai nuk ka shërim, pra është një çështje që nuk është një sëmundje që nuk shërohet. Tash, koma nuk lind, nuk del, nuk rritet. Kjo është ideja. Kështu që rishikojni, nuk është se ka një problem. Ashtu siç duhet rishikuar edhe një herë. Do të thënë është apeli për të gjithë ata, sepse është historia e Lorencit nga Shkodra që kam komunikuar dje në telefon dhe ka komunikuar edhe disa herë në emisionin ton. Pra, zotëria është me të gjitha parametrat mjekësor, pra përfiton kemp, por nuk përfiton dot për shkak se në 5 vitet e fundit nuk ka një vit sigurime shoqërore. Dhe nuk ka mundur dot ta përfitojë asnjëherë kempin, megjithëse është në gjendje të rënduar shëndetësore dhe është klasifikuar, pra diagnoza, epikriza, të gjitha janë përcaktuese për gjendjen e tij shëndetësore, por nuk e merr pikërisht për këtë arsye. Prandaj edhe një herë apeli është, e dashur ministre, zonja Manastir dhe ju. Ju lutem shumë ndërhyni dhe është pranuar gjithmonë që ky ligj është i gabuar. Më mirë sanksione të tjera apo kushte të tjera shtesë për invalidët që të mos përfitojë Patriku si kokra e mollës dhe ai që është i smur për arsye pikërisht të sigurimeve nuk e përfiton dot. Se njerëzit kanë punuar më herët, kanë pasur mundësi të punojnë, po ata që s'kan pasur sepse kanë qenë invalid përhershëm, si t'ja bëjnë etj etj, pra janë histori nga mbas historish. Kështu janë të dyja këto argumenta të rëndësishëm për t'u trajtuar. Faleminderit, ecim më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, faleminderit. Jam në për Kurbinit, po? Në invalidë. Ka 4 vjet që na nuk kemi ujë. Vinë e hapin ata posetet e ilonë që këto. Ku, në cilën zonë të Kurbinit s'ka uj? Në Mamuras. Po, në Mamuras, në qytet pra, po flasim për qytetin e Mamuras. Jo, në Lezhin Demokratia. Po? Rezi Kurbin, nuk të në pipër e ujtë të 3 vjetë, e hapin, morën vëtët, i punojnë, si punojnë, e hapin posetet, i këna të hapin, qështë posetet, pipër e ujtë nuk i këna një 7 shpilë. Pra, 7 familje në Lagjën Demokracia nuk kanë... 7 familje në Lagjën Demokracia. Nuk e kena pikën e ujtë. Është 3-4 vjetë. Po, qëfar ju thonë, a keni shkuar, a keni ndjekur në rrugë... E kena ndjekur, kena ndjek. Thonë, vinë e vapin për sotët. Po? Pra, ujësielësi është, pra, nuk është se s'ka farë ujësielës, po nuk vjen ujë, pra ju furnizimin, ato tubacionet i keni, që esmën, i keni shpi, po nuk vjen ujë, pse, që rëndo? Nuk vjen ujë me 4-5 shpia të në Lazim Demokratia, po atëkare 4 vjetë si s'kena pike në ujë. Po, bashkia, po ujësielësi, që farë thotë, që farë zhidi u ka dhëmë? Vine hapin për sotët, kena shku të drejtore, kena shku të bashkia,
edhe nuk hapin, nuk na hapin fare përgjigje. E kuptoj. Po. Edhe e dyta. Po. Dhe sa më thon pra shoqën se sa malok. Mirë, mirë se e sqaruam, nuk duhet të bëjmë, mos bëjmë replika se nuk është niveli i duhur për të bërë replika. Ti lëm njerëzit, unë thash, nuk në këtë vend nuk mund të klasifikohen njerëzit as për vendodhjes e as për origjinës. Në këtë vend, në kohë demokracie, kategorizimi bëhet vetëm mbi aftësi. Shumë faleminderit, ju përshëndes, ruaj ditën e mbar. Okej, absolutisht. Faleminderit shumë. Absolutisht duhet ndërhyrë zgjidhje për 7 familje për 4 vjet pa pikë ujë, sikur nuk është normale në një vend ku supozohet që ta furnizojmë me ujë Italinë. Ne vazhdojmë e vuajmë për ujë. Janë probleme të cilat sigurisht që vinë në këtë argument shumë shqetësuese. Problemi i ujit është shumë shqetësues në këtë vend, pavarësisht se ne vazhdojmë të paguajmë ujë të pishëm për ujë që nuk e pimë, apo paguajmë ujë për ujin që e marrim, siç në rastin e Dibrës, që u kanë detyruar të paguajnë faturat e ujit edhe pse nuk kanë pasur pikë ujë gjatë verës, sepse i caktojnë aforfe. Duhet hequr një herë e mirë çështja aforfe. Të plotësohen, dakord jam me maca ujë të gjithë ata që nuk i kam dhe mos ket më aforfe në këtë vend, sepse aforfeja është ndëshkim dhe abuzim nga ana tjetër, se nëse unë kam aforfe, unë harxoj energji elektrike apo ujë sa të mundem dhe paguaj atë që është e përcaktuar, ose e kundërta, unë nuk kam fare ujë dhe vazhdoj të paguaj. Ecë më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Kemë një zonjë për atë antenë. Po? Të lutem mos më ndërpres. Jo, nuk të ndërpres, po vetëm se ka një problem pak zëri, nuk e di, nuk e dëgjoj fort mirë. Megjithatë, ai me ato antenat, se ti më the mua isha vetëm me Maliaj. Po. Jo, tash një ballafaqi midis topografëve të Iglit dhe topografëve të atyre me Maliajt, nuk tash. Po mirë, edhe kërkojmë të gjë dhe sigurisht unë e kemi thënë edhe në komunikimin tjetër që kjo duhet bërë, pra, se dikush e ka keq përdorur, pra. Po? Okej. Okay. Mirë, që të mos e bëjmë diskutimin publik, të lutem, qëndroni në linjë ose merrni numrin ose lëni numrin që të komunikojmë së bashku dhe të kemi mundësinë ta bëjmë këtë. Jam dakord sepse dikush ka keq përdorur pa të pushtetin e vogël, qoftë edhe lokal për t'ja kaluar pra pronsin dikujt dhe për t'ja dhënë dikujt tjetër me qira, pavarësisht se dikush tjetër e ka pronsin për të vendosur antenat e një kompanie telefonike në Shqipëri. Gjithsesi, këto janë probleme sigurisht shumë thelbësore në fakt, të cilat nuk duhet të jenë, por babzia për të marrë qindark më shumë diku e qindark më pak ka krijuar edhe këto konflikte, të cilat sigurisht kanë koston e tyre edhe në marrëdhënie njerëzore. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Sot dasha të flas me lidhje me 27 vjetorin e themelimit të PD-s. Po. Isha në aty edhe unë pjesëmarrës, se i për kasës e partije, jam antarja e partije që 27 vjet. Me edhe jashtë zakonisht keq, për disa figura që unë nuk i pash ati, dhe më tepër me erri kesh për ato që kam luftuar me mishë me shpirri, i dhash edhe mandatin, edhe e shpërdëroj votën ti me bashkë me ato që përkaheshin mua dhe i shprishin pas meje, turp të ketë, ai person, që e dëshka partin vetën për t'i dhënë një karrike, nuk pas ka pas me nduar për ne të vargërit, që për 27 vjetë ne nuk kemi firmuar qëftë edhe një ditë në përdërë shtetërore, por parti nuk e kemi trastuar, ideali nuk e kemi trastuar. Për të të kemë. Okay. Ato mirë, tushin shkishin me Patrikun, po me partin që ke, zëtri, me datën historiket partisë tonë e që ke. Qartë, kjo është pyetje që duhet bërë atyre, pa tjetër. Edhe i këshilloj, ta herë që të prënësojnë publik, ato vetë të dëpëtumin reputacionin e tine dhe figurën e tine, ashtu si që humën, ta ashtu humën në qëshorë, që nuk dëllën qëfë një ditë, një sekundë, më një sekundë, bëshin një fushatë, por e votoni Patrikun, më zvotoni Isit. Qartë. Ato ishin humën që humën për dëllën. Drejtë. Faleminderit. Faleminderit juve, ju përshëndes, uroj ditë mbar.
është sigurisht jemi në momentet e fundit dhe sa minuta kemi që të llogarisim? Okej. Okay. Besoj se kemi mundësinë të presim edhe një telefonat të fundit, kështu që më presim edhe telefonuesin e fundit që është duke komunikuar në këtë moment me regjin dhe më njëherë do ta kemi në linjë pra për të përmbyllur ditën e sotme. Presim më njëherë pra telefonatën e fundit për sot. Alo, mëngjes. Alo? Okej, okay, mirë. Është bërë pishman, nuk donte të ishte i fundit. Kemi tani sigurisht telefonatën e fundit. Alo, mëngjes. Përshëndetje. Mirëseardh, përshëndetje. Patrik. Po. Unë jam libanuz nga Valjevi. Po. Ne jemi përmbytë, ka hara të ujë për mërë, unë nuk e di. Në Valjevi, jeni përmbytur në Valjevi? Po. Po? Se përmbytë, përmbytë, në dishtë të sëndim ujë i kam pasë në të më majhungit e në dishtë në dishtë. Po? Ati, asë bashkia, në Ramzev, asë Kondza, Aftirana, Aftisa... Po nga ka ardhë ujë aty, mama, shpigoni pak, se jam kurios të di, se nga, se valia si nuk është përmbytur në jërë, por ka erdi ujë? Unë përndër nuk e di asë të kësaj ditë se nga ka ardhë, por në orën 12 natës më ka drejtë me dojnë nga... Po ka dal nga lumja, është hapu në import, licenja, rezervarja, që fa ka ndodhur? Gjellali, sot e ka hapë Basia Tiranë. Po, nga mund vi ujë aty, nga kush janë mundësit e mundshme për të ardhur? Nga Bovilla? Jo. Po, ku të dhjetë gjama, ku të dhjetë nga gjama, bu problem. Mirë, okej, jo, mirë, mund për mundohem të kuptoj, se tani të përmbytet valia si nuk e di, duket shumë e quditshme. Pas përmbytet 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 200 fia, 300 fia. Dhe as kush nuk është marrë me këtë problem, se nuk e kam dëgjuar të merret dikush me këtë problem. Ka ndarë bashkisë ditë dhe ka marrë dhe emra, e nuk është pa kush me asë gjanë. Asë nuk në e gara kush më brapa. Oke, atër, është duhet parë kjo historisë, që fa ka ndodhur, institucionet përkatëse, qoftë bashkia e Kamzës, qoftë edhe bashkia Tiranës, që është përgjegjëse për Bovillën, sigurisht të japin shpjegime dhe të japin banorve zgjidhjet që duhet. Problemet që kanë ata pas këtyre përmbytjeve, se kanë jetuar dhe vazhdojnë të kenë problemet nga uji. Pra, gjysmë metri uji në dhomën e gjumit, tani, llogaritën i vetë. Faleminderit miq që na ndoqët, faleminderit ju që u bashkuat me ne, telefonuat, adresuat problemet tuaja, ju uroj një ditë sa më qetë dhe pa probleme, takohemi nesër. Qëndroni me programin Vim të Ora News.